Mëngjesi, miqtë e mi dhe mirë se po takohemi sërish sot këtë të martë, me shi dhe me vranësira, por me temperatura të mira, jo shumë të ftohta. Ka nisur kjo ditë 2 nëntori me temperaturë 9 gradë Celsius, më larta ditës parashihet të arrijë në 12 gradë Celsius dhe më ulta do të bije në 4. Jeni këtu në programin tonë të mëngjesit kafja e parë në televizionin DTV, dhe ju si zakonisht mund të na shihni dhe përmes kanalit tonë në YouTube dhe faqes tonë në Facebook. Dhe për fillim krejtësisht dua ta falenderoj butikun Rera Collection, i cili është përkujdesur për dukjen time, sikur dhe në ditët në vazhdim e ato të kaluara. Të faleminderit Rera Collection, butiku gjendet në Fush Kosovë pranë kolegjit AB. Ne po nisim kështu me ngjarjet e ditës të cilat janë parapar për ditën e sotme e më pas do të diskutojmë temën që kemi zgjedhur për ta diskutuar bashkë, përmes telefonit si zakonisht. Sot ngjarjet e ditës të 2 nëntorit janë këtu. Mbahet ceremonia e rihapjes së terminalit doganor në kompleksin e Trepqës në orën 9. Vazhdon procesi gjyqësor ndaj Salim Mustafës në Hagë nga ora 9:30 deri në orën 16:15. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj raporton në Komisionin për Punë të Jashtme dhe Diaspor lidhur me antarësimin e Kosovës në NATO. Kjo ngjarje do të bëhet nga ora 10 në Kuvendin e Kosovës. Komisioni i Pavarur i Medjave mban konferencë për media në lidhje me prezantimin e raportit të monitorimit të ofruesve të shërbimeve mediale audio-vizuele gjatë fushatës për zgjedhjet lokale 2021. Do të bëhet nga ora 10 në lagjën Peyton. Instituti për Politika Zhvillimore INDEP prezanton punimin Bashkimi Energjetik Kosovë-Shqipëri, sfidat dhe mundësitë në Hotel Sirius në orën 10 deri në orën 10:30. Orari i homazheve dhe nderimit për heronjtë e kombit Afrim Zhitia dhe Fahri Fazliu është ky. Në orën 10 nderim pranë obeliskut të heronjtë e kombit Afrim Zhitia në Lug. Në orën 12 homazhet e varrezat e heronjve të kombit Afrim Zhitia e Fahri Musliu në Prishtinë Velamni. Në orën 13, nderim të flamuri afër vendit ku kanë rënë heroikisht heronjtë të kombit Afrim Zhitia dhe Fahri Fazliu në Bregun e Diellit në Prishtinë. Ministra e Jashtme Donika Gërvalla raporton në Komisionin për Integrime Evropiane në Kuvendin e Kosovës nga ora 11. Kandidati për kryetar nga PDK për Prizren, Shaqir Totaj, prezanton projektet në nënkalimi ish BVI në Bashderhane dhe parku i ri i qytetit te shtëpia e bardh, po ashtu dhe parkimi nëntokësor me 690 vend parkingje tek shtëpia e bardh në Prizren nga ora 11. Lidhja Demokratike e Kosovës mban konferencë për medje në shtabin për Prishtinë nga ora 12. Bëhet inaugurimi i fillimit të punimeve për ndërtimin e objektit për personat me nevoja të veçanta në rrugën Ilaz Kodra Skënderaj në orën 11:30. Komisioni për Ekonomi shqyrton vendimin e qeverisë për zgjedhjen e bordit të Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale në Kuvendin e Kosovës nga ora 13. Lishtë mi, këto ishin dhe ngjarjet e cilat janë paraqitur për ditën e sotme. Dhe ne kështu pa humbur kohë po vazhdojmë për ta diskutuar temën që kemi zgjedhur për ta diskutuar sot bashkë me juve përmes telefonatave të juaja, po ashtu përmes mesazheve dhe komenteve tuaja, qoftë në kanalin tonë në YouTube, qoftë dhe në faqen tonë në Facebook. Cila është ëndra e fundit që keni pa në gjumë? Kja është tema që ne duam ta diskutojmë sot bashkë me juve. Ju mirë presim në telefonin me Viber plus 3 3 4 4 9 10 20 20. Mund na merrni në telefon, të ndaj mendime bashkë këtu dhe të na tregoni një ëndër që keni parë kohëve të fundit në gjumë gjatë kohës sa keni fjetur. Sepse si që dini ju, ka dhe ëndra që njerëzit shohin me sy hapur dhe ato janë ëndrat të cilat dëshirojnë t'i kenë, t'i realizojnë punët e pabëra. Miqtan që janë në kanalin tonë në YouTube, tashmë janë zgjuar, Gjergji, mirë mëngjesi Kimete dhe shoqëris Rita, ju përshëndes me një kafe të mëngjesit. Eda Ademi, përshëndetje nderuar Kimete, të përshëndes ty e gjithë stafin, faleminderit shumë nga Beka për muzikën.
Në shkruan Eda dhe Gjergji, faleminderit, përshëndetje dhe për juve, kam telefonatën e parë, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po, mirë mëngjesi, Zymrite. Ui, po. Si e dashur? Shumë mirë, faleminderit, mirë mëngjesi për në cej shakimit. Faleminderit, dashur, faleminderit. Si e sot? Mirë, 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 faleminderit. Si është Vjena, apo? Ishe në Vjena, në Austritë, apo? Jo, në Zvicër. A, Zvicër, më falë. Si është atje sot moti? Pak si vranët. Pak si vranët. E kemi marë shiu ne këtu sot. Po, dje ka rashe i gjithë ditën sot, ku ka vranës, ku ka të rafë. Pro gjë, mirë, mirë. Zymrite, ke partin dhe një ndër kove të fundit? Valla e parë shtemen. Ka kur që s'kum pa, më kujtohet pak një vlatë temin e kum pa mas mërëmi, po dishka s'ta konë special. Nështë ta kum përmen ditën, tani mu ka një altën mu ka... Ka, vërtet ka dhe ëndrat të tila, të cilat gjatë dhe ditës që diskutohet, ato mbesin në ndije. Po, që ashtë të që. Jo e një mira, mirë jemi, zonja Zymrite, mirë jemi. Mirë, si gjithmonë. Në stupjën e re, urime. Faleminderit, i dashur, faleminderit. Shumë faleminderit dhe faleminderit shumë që na morën telefon. S'ka gjë. Uroj që ti të kesh një ditë të mbarë dhe një muaj të mbarë, kështu. Faleminderit edhe ju gjithashtu. Miru pafsh. Se pi gjashtore më ka darë gjumit të ju pritë, mundo me flejtë, se du me therë. Shumë falimderit, sot e ke pushim? Po, pushim. Dhe falimderit që ndanë kohën për të qëndruar me neve bashkët. Faleminderit edhe pi juve, ju përshëndes, juve mas pari, stafin, edhe krejt telefonët, telefonjuset e dëgjusit, edhe përshëndes një shimësije. Shumë falimderit, zonja Zymrite, gjithat mirat e dashur. Për poezit e sajna që për një marën. Ka 3-4 herë në ditë në shajën në gëj. Zënë shemësia? Po. Shumë falim djerët, aja vërtet është një gojë ëmbël. Edhe unë e dikur, tani jë në shova motrëve me në gumë, që shë ka thënë poezien për mërgjimtarët, e ty o bana me vajë, edhe unë e të kumë palë ty e që o mërzit edhe ty o emocionove, patë emocione. Janë nga njerë të pa kontroluara ato, sepse vërtet të gjithë jemi prekur nga gjërat të tila. Nuk ka shqiptar që nuk është prekur. Po, shka me ban që shtut në kalan, zoti jeta që shtut e ka. Faleminderit shumë, zonja Zymrite, që na morën telefon e dashur, gjithat mirat për ty. Ditën e mirë, kalofshim mirë shumë. Miru pafshim. Ishte Zymritja me që nga Zvicra, faleminderojmë Zymriten. Dhe juve të gjithve që tashmë jeni duke ndarë ku bashkë këtu me neve për të kaluar në 2 orë bashkë, deri në orën 10, tek kafja e parë këtu në DTV. Uroj gjithë ju që ta keni një ditë të mbarë, sot në Prishtinën tonë është me shi dhe ka filluar shi që po e shohim dhe pamjet nga krye qyteti. Mirë mëngjesi! Mirë mëngjesi! Mirë më gjesi. Sa që Zali? Ja, Zali i për Belgjike. Po, po, zëtë Zali, si e? Mirë për mërkulli, mirë. Mirë më gjesë, mirë në gjyshdis, mirë më romje, mirë po vëzgjur, mirë më si po vëzgjona. Gjithë mënë mirë ti. Lumë si ti, lumë si ti. Po, po, fati o ndurën ti me, din doqa që ashtu mës, doqa mu e dhe bëth prapë. E, pra. Dhe, apo shë e antra ndë njerë? Valaha, unë e këgja rallë, shonë nërveq. E këm po një promë, edhe së muj për e khalëgjëm. Pa tjetër? E këm po unër, të i thonë, pulla gjelit, të i thonë, a i thët Allah hilen të njetën, thët mëzgjove për gjumit të kukërisë. Thët, kur nuk mëzgjove për gjumit me një përqafim,
Po të mnyu mbi shkojtën kukëriz, kur se mëzjohë, që shduhet për që Dhe Salia, ke pa këtë ndër gjumë, apo... Me të vërtet, këtë tonë e rekom po, e... Bitë kur për qëllë i sytë që e thash, nuk kokna në bërë. E qëka i tha Gjeli pasaj? Gjeli i tha valoj, une mëj zonje tha për që zanot jo mi lim. A tha kjo është këngë dashnije për ty? Vargjët që burojnë nga shpirti. Dhe ma mirë është me mëzion me një përqafim, se jo me një kokorizje të në herë, dhe se ma këtë që dhim të në krisë. A i këndon gjithë ditë, i këndon, po ne nuk e kuptojmë, se ku e di qëfar fjallë të ëmbla, i thëtë. Jo, dhe taj. Për tash, a e më vare, qëka i ka thunë pratë njëri vetë? Po pra, ato janë këngët më të bukra. Zëti Salin, shumë falimderit i ndërum. Ani, falimderit, ju përshëndes të gjithë dhe falimderit dhe përshëmsie, unë në të kundrën, unë asë nuk kom vajtua, asë nuk kom qajtë, po në dvertet, jo më qua, kom shumë muzikë, më qua, kom këcy, si qaj shaqë rota, si po këcejke, mirë po këcejke, qashtut njajte në këmbuha, se une nuk kjo mërzit, as nuk kjo vajtu se kukush me zërët se më ka pru në gërbet. Po ty nuk të ka pru, po ka plët të tilë që ju ka imponu me shku, dhe më thënë edhe pa dëshirën e tyre, qovë për shkak qështjeve politike që kanë qenë në vitet e 90-a e më herët, qovë të ose për shkak të gjendjes rënduar financiare. Ani, une po foli vishë për veti, une për veti, vëlla, une jëmë disponuar, i një goj, kur në vërtet kom marak, kur i një goj, jetën ma bojnë edhe matë mirë, a kështu jo me vajtu e mu kështu nësë së jam i lem pra zanot, po nejse i përshëndes të gjithë, pej os dhe i në zhe, edhe rera koleksion, ja qoj një përshëndit i arzakonisht se e meritan, nga une, edhe kalufshi sa më mirë. Gjitha të mirë, Azuzi Sali, miru pafshim, falimderit. Ishte Sali Kamisha, i mish është shikuesi joni regullë të programit të ondë mëngjesit, e falimderojmë dhe kemi telefonatën tjetë të regjia? Alo? Mirë mëngjesit? Mirë mëngjesit. Po, me këndë po flasim? Me o ishën nga Klina. A, ishe, si e? Mirë, falimderit. A, je mirë? Mirë jam dhe onë, mirë. Këti kafe a ishe? Pe kline. Po, po, a ke pi kafe? Po, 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 falimderit. Ju bëft mirë. Bëft mirë kafe, edhe ty. Të falimderit e dashur. A ishe, a ke pa në jondër në kovit fundit? Unë rrëshë për natë e shënong në në teme. Jem dy më travlaske në posë. Që 12 vite në ka dek nona, ka najt me neve, gjithë e shohonër, gjithë qysh. Të në përqafu, të në full mirë, të në... Të më thanë, ishe gjithmonë ëndra të bukra që ti... Gjithmonë ishe gjithë, se ka hjek për neve, ka nuk di gjithë qysh ma shumë. Dhe knaqesh, sigurisht gjatë atyre... Pak se fundave që zgjatë ëndra, që të duket normalisht që jetër natën me te. Po, po. A bënë në përshëndetit, Vogël. Shumë të shkurë, zënja Ajshë, se i kemi hjek përshëndetit. E përshëndes qiken e djallit, mesën ti me onë në Gjermonisët e ka një zvitin parashkollurë. E uroj shëndet, jetë gjokë, ljumëtur, edhe të natë mirat një jetë. Shëndet dhe mbarësi, qoftë krenaria prindërve mbesa jute. Zonja Ajshe, falimderit gjithat mirat. Ditën e mire, ka lufshim mirë. Miru pafshim. Ishte Ajshja nga Klina mi, që falimderojmë Ajshen. Dhe vazhdojmë, doktor Ze, thotë mirë mëngjesi, ko e mirë disponimi në nivel. Mirë mëngjesi, doktor Ze, mirë mëngjesi për stafin dhe nderuara kimete.
ka shkruar. Kështu, të faleminderit, doktor Ze. Thot me regjia që ka arritur telefonata tjetër. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Kimeta. Mirë mëngjesi, shëqëria. Po, po, në jam, po, si një kofja. Faleminderit. Mirë. Të ja jemi mirë me familje vetë. Mirë, jemi të gjithë, mirë. Ani shqyqër. Ju, e keni pirë sigurisht kafën, zëpse ti zgjohesh herët, a? Po, që në herët dhe qitarë, sa, që, sa pita se ku ha vrau të qyshë. Dhe shia, di? Mm-hmm. Dhe tani hajtë një punë, hajtë një punë qitarë, që e pita, të bëftë mirë dhe ti. Ju bëftë mirë. E mi a gjithë. Dhe, unë po e pres tani një kafe më të nxehtë më vije, do shta nga kolegët e mi. Dhe, shëqërie, ke parë dhe një ndër ti kove të fundit? Vëllaj, Kimet, une, pesë ju martu këtu, nuk isha kur andrat këtu, vë që isha atje ku ju më rritë me, adi me babë. Mm-hmm. I ka dy ditë, isha shku dikon, kishe largë mm-hmm. dikon, e kishe kisha lën vetë, di që isha kora, në të shpirë të pasë. E u mërzita, kishe që e kom lën, e u mërzita, kur ju më qunen, adi sa keqo, dhe qysh me po keq, adi njej në dekën. U mërzita, te që aty e ma, kum kajtë edhe ditën bënë e men, qa që andrën adi që e kum po qatë. A se kur nuk isha këtu, gati 30 vjetë i kom artetë. 4.000, veç atje isha, isha venin, isha burën, isha shpijin, e shpijet të isha prish. Krejt ata, ku ju më rritë, veç të isha me ta, me kërkun kur. Të më thanë, aty të tërhjekë, dhe sigurisht që i mendonë ato gjëra erë pasere, shëqëria. Po, dhe se fuoli me thmija, dhe me tashë vishë të adjenë, për kom qika, mm-hmm. dhe kër i kom pasë manësh, a më thanë telefona me burë, ha, po më vjenë asi, a me djemë të fuoli asi, ta një zara, po më shtinjën, a dhe amë, që shto kom heke, që shto kom ponohë, që shto me ta, a një, këni, ta një zara, po, që ashto, shka të fuoli, bëhat, po, duke i sjellën për kokë, ato ti mbesin aty në... Po, në kryt jesin. Në dje. Ko, po, shka thonë, ko dhe më dhami shka në guha. Pa tjetë. Ko e ki pika në zamër, mu e që aty kosëm vijqet. Sonja Shqeqërie, shumë falim diri të dashur që na morën telefon. Falim diri të epiteja, përshëndes ty e stafin, e krejt dhe gjost të shikost. Shumë falim diri. Ka njën me në të naumët. Gjitha të mirat të dashur, mirë pafshim. Faleminderit epiteje, e zoti të rujt tak naqe. Faleminderit gjithashtu. Ishe shëqëria me që falemderojmë shëqërien, Malsor Gradina, mirë mëngjesi, princesh, Kimete dhe gjithë juve shoqërisë Drita. Për pes nuk më kujtohet ëndra e fundit se ka ko që s'kam pa ëndra, ju uroj një ditë mbarë. Të faleminderit Malsor, gjithat mirat dhe për ty, e ditë mbarë po ashtu. Tina ka përshëndetur, të faleminderit Tina Hari, mirë mëngjesi gjithë shoqëria me një kafe, mirë mëngjesi Kimet e nderuar me gjithë safin, të faleminderit Hari, mirë mëngjesi dhe për ty, dhe gjithë të mirat për juve, Delinda, mjesi Kimet e jem rekullueshme, të faleminderit Delinda dhe gjithë juve, Hari thëtu sot qenë ka tema ëndrave, hajde Hari pra na merë në telefonat rego kur ke par ëndrën e fundit. Kam telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. S'më dëgjon kjo telefonatë si duket. Mirë mëngjesi. Çfarë po ndodh? Regjia? Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, me këtë po flasim. Kimetja, si jem nakja ime? Mirë. Faleminderit, faleminderit. Ti ke pi kafe? Të e pi jam. Të bëftë mirë, sa bukur. Sa bukur që ndajmë kohën bashkë dhe e pim kafën bashkë. Kimete, ke parti ndë një ëndër kove të fundit? Po, ëndra sëso, më mua ëndra të ndalim, për kërën e fundit të që shkallablakë këmë patë, thëjnë. Mm-hmm. Atje të familja jem që thujnë atje, mm-hmm. po nëjse pa kishë pa ndonë një djallit mingës, një djallin deshje, po kishë pështu. Mm-hmm. Së mdallin, dhe qyshë ondra të mdallin shumë, kër i shë tukë nëse di që... Të bën realitet, a? Diqka... A bën vetëm një orim që kurtë, së unë të edhe që kurtë nuk... Po, hajde Kimete. I uroj në nëstime, së dhe kodit lindje, një uroj gjithat mirat në jetë. Shëndet. Shëndet për nënën tënde.
Gjitha të mirat për ty, faleminderit që na morën telefon. Hajtë. Mirupafshim. Ishte Kimetja mi që e falimderojmë Kimetën. Ukshin Rudhani ka shkruar në faqen e Facebookut përshëndetje nga Gjermania, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit Ukshin. Bajram Mustafa, përshëndetje për gjithë nga Gjermania. Hatnan Shac, mirëmëngjesi. Nezir Krasniqi, mirëmëngjesi, kafeja Parzoja Kimete, kalofshin një ditë të mirë. Ju faleminderit gjithë juve që keni vazhduar kështu të shkruani dhe na thoni se kur i keni parë ëndrat e fundit. Këtë po e diskutojmë tani, mirëmëngjesi për të gjithë ju. Joni Bytyqi, mirëmëngjesi o Kimete, të përshëndes Nuria nga Malisheva, tema shumë e mirë, po ëndra nuk shoh kur. Të përshëndes Nuria nga Malisheva. Po Nuria shkruan me këtë akontin e Facebookut në të Joni Bytyqit. Nuria, përshëndetje edhe për ty e dashur, gjithat mirat. Dhe vazhdoni kështu të shkruajnë dhe në kanalin ton në YouTube, të shofim se kush ka shkruar tani. Hari, thot Zonja Kimete, mbram kam pa disa andra, po as një se di se qka ka qenë, veç ishte diçka e bukur. Rëndësi ka Hari që ti ke pa diçka të bukur, kështu që urojmë që dhe në jetë të dalim bukur ashtu si që ke parti. Kam telefonatën tjetër. Mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi, afërdita nga Suareka. Po, afërdita, si e? Po, mirë, mirë, jena, mirë. Suareka është sot me shi, apo jo? Po, po, me shi, është të ro. Si duket këtu në Kosovë, kur po njës shi u dikon, po në gjithë teritorin, pasaj për prapët. Po, ja, po, ke Kosovën pa vjenë. Afërdita? Që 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 përna vjenë. Po pra, dhe shiju e ka kohën e vetë, pa tjetër që duhet bje, tani janë edhe të mbjë e lorat. Po, ja po, vëlla, që ashtu ne i këna kryvet, dhe rështë edhe pak në kamit, po shka me bosh njash. Rushin bjellet, por tash i është koha e mbjelljes grurit më duket, apo? Po, po. E, kështu që ka nevoj të ka për shi. Po, që ashtu, ose shumë thot, lasi vjetë o konën. Dhe, afërdita, qëfar ndrë ke parë kovit fundit, më thuaj? O, sonë të kumë po nërë babën temë, ajo është që 5 vjetë që ka vdikë. Po, dollën e onë atë kur ti shë, po, shëllë e mirë dollën. Po, në këtë ras kur ti e shë, për shembol, dikën që nuk jetën më, si të delë ndrë? Ndelë, nuk delë mirë, vëlla. Këtë gjithë më delë. Të delë keqë? Po. A është kjo diçka në ndërdijen tënde që ti e mendonë dhe e pret një të keqe, apo gjithë mund del keqe? Valoj e presë një doje, kam shumë është i smund lavinion, nëse dreqa ty pa diftuot. Urojmë pra që kësaj here mos të dalë diçka keqe, të të gëzoj kjo ndër. Isholla, fa e mdit. Ti që shia pa ljodhë që shpo kalën? Mira, fërdita, mirë jam, mund gjithë mund jam mirë me juve, dashur. A, një që pa kalën mirë, nafnion që... Për shdo me në gjesë. Shumë falim diret. Me nërkosh. A më ishë numin e shikës, se asojnë a më maquon? Shikit? Po. Mirë, regjia, ma ndaj këtë numërin e afërditës tani, ndikon? Dhe ndërkohë, kur të thret po? Kur të thret shiki? Dje, kumë dëgju bëllim promë, a zdoj, kumë në tashtë akqyri, dikush ka forë, se s'kish në avak ditën, kur e një tani të forën. E thasht ta veti për që aqojnë. Ka, mirë në regull, afërdita. Regull, tani numrin e afërditës regjia e ndanë dhe ndërko kur thret sheki, ne ta dërgojmë, sepse nuk i kemi të ruajtur numrat e askujt. Afërdita, gjithat mirat. Ditën e mirë, e kalofës mirë një ditë mirë, a? Gjithashtu, edhe të ditë mbarë. Ditën e mirë. Afërdita ishte miq nga Suareka, falimderojmë afërditën, dhe falimderit gjith juve që po vazhdoni të... Shkruani e të namerni në telefon këtu në numrin ton me Viber plus 33 44 90 20 20. Kam telefonatën, iku telefonata, thot të regjia, sa po erdi iku. Dhe tani po presim telefonata tjera. Hamza Hasani, për shëndetje për televizionin Kafën e Parë, një ashtu edhe për Safim, për shëndetje për Vlaznimin, Vlaznim Radafsin, Bajram Gashin, Bajram Hasanin, Jënuzin, një ditë mbarë, ju realizofshin ëndrat e mira. Ka shkruar kështu Hamza Hasani. Dhe ne urojmë, Hamza, që t'ju realizohen ëndrat e mira gjithë juve,
ndërkohë dhe ato që ishini të këqia të bëhen të mira. Dhe të shofim se kush ka shkruar këtu në kanalin tonë në YouTube. Thotë Gjergji ka kohë që s'kam parë ëndrat që para 8 muajsh dhe kam haruar që moti. Delinda po ashtu ka përshëndetur. Kemi... Po, kam telefonatën, mirëmëngjesi? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Zaki Mite. Mirëmëngjesi, zënja Ramise, si e? Po, mirë, mirë, faleminderit. U ktheve në shtëpi apo jo? Po, po, ku morë pramë. Thash mos ke shku me nejtë gjatë e gjatë. Bëllë. Zënja Ramise, ke parë ndë një ndër apo jo? Valoj, zë e kime të thonë të amënër dishka të natën. Dishka së kërë më nëjshë a me marë edhe një vaksin, e thëjshë me marë një vaksin kam. Unë që më isha me bërtit jo kërë se marë më të tretën vaksin. Sante. E më kishë dollë gjumë i të thonë nuk e marë edhe se marë. Uzë, vaksin, thëjshë në ishtë dollë një tretën vaksin, me marë një në kam. Edhe ti se merë dhe se merë. Gjokët e kamë më kishë një s Po mere, moj mere. Ja, Allah se marë. A i ke marë dy tjerat apo jo? Po, po të dyat, po, po tretës. Tretës po të me marë. Po ajtë se ku janë marë dy edhe një. Mirë jam unë, mirë. Si gjithmonë me juve dashë. Boftë mirë kofë, ja. Falim dire shumë. Se nuk e bonë së kur me konë, o zëtë. Së kur kur e leni dishka e tjetë marak me shku me marë. Gëzohem, maj unë gëzohem, ta reguloj pak shu jakën. Përshë që së përdo këtë mirë. Po, vala. Gëzohem e dashër. Faleminderit që përna relaksan me sabat. Shumë faleminderit dhe për juve që gjithmonë janë i këtu, pra nesh dhe ndani ku bashkë për njëve këtu. Kimet edhe ty të përshëndesët. Gjitha të mirë. Po, thënjë i ka nëllë përshëndet, i thashtë përse. Edhe nga këna me njësë me thëmë për ozi se aja I kemi ndalë përshëndetjet, por unë i lash dy veta përshkak që është hera e parë që kanë kërkuar të përshëndisi. Po, po, zë e kemi ta, një anë i veç. Zë e anë i veç shumë falimit. E pa të ndikon kur po vjenë, diçka na i ditë. Po, normalisht një të shkurt në jërë, po jo një një tjetërin, sepse ne mërshim ko shumë duke përshëndet njëri tjetërin gjdo di, gjdo di, gjdo di. Po, po, shumë dhe e anë. Dhe ne jemi këtu gjithmonë, kështu që mjafton t'ja dhe gjojmë zëri njëri tjetërin. Po, po, zë e kemi të përshëndes ty dhe përshëndes stafin dhe të gjithë dhe gjusë telefonus të studio. Gjithat mirat, falim dirit. Ditën e mirë e kalofsh mirë. Miru pafshim. Ishte Ramizja Mish nga Gjilani, e falemderojmë Ramizën, Delinda. Kimet e thotë sa mirë je zemër, je shumë pozitivet. Falemderit Delinda, shumë falemderit të dashur. Uroj që gjithë ju të keni pozitivitet në jetë dhe po besoj gjithashtu, sepse kur jeni pra ne është pa tjetër që jeni të tilë. Kam telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Telefonata. Më dëgjan? Nuk më dëgjan telefonata. Kush është? Mirë mëngjes. Po, mirë mëngjes? Mirë mëngjes e Kymete. Po, po, je live në televizionin DTV, me këndë po flasim? Faleminderit. Leme, ja përsoar e kë. Leme, si e Leme? Mirë, mirë. Qfar ka ndodhur? Po duke si e shqetsuar diqka? Je ngut diqka? Je ke jetë shpejt apo? Jo, valla, jo, po seftë të thira di që shkom. A, hera parë që ke thirë, mirë se erë dhe dashur, po ti djehu si në shtëpinë të ndë. Po, po, një djallë ka darjo është, di që shë jo mërzit shumë shumë. Leme, bëju e fort e dashur, tani është situatë ndryshe, edhe ata që dalin jash mund të vinë, sa erë që të dojnë dalin vinë, kthehen, i shohim. Nuk është si për para. Ishtiri shumë. Jo më nushë shumë me nalë, që sa vjetë jo më nushë me nalë, po këtë i hova. Qëfar moshe ka djali? Po a i moshe në ka 25 vjetë, po këmë pas që e fafër mi pas burrin se kom, që nëmë jetë të dikë. E dy djemi një qikë të thëshna gjithë që të nga të nashë, thëshna. Sa të mujnë me, po nuk ka pak. Po, dur. Dime. Po. Në trego diqka, më mirë ta kishe djalin afer dhe gjdo dit të kishe problem se që farti sigurojshe për mëngjes? Po, valoj ka punu këtu,
ta përnuj, ta natë mirët e kemi pas, po jo sugurim se i kënë nënës po kohë, bashkur t'ju mush menja me dole, hajtull. A ka, ka dalë në mënyrë të regullës? Po, me vizë të punës ka dalë mirë. Po, pra, e po atëherë, pse më i punë mëzitësh? Nona, a noni shtirë. Ajo shko, a i shkon, ti shkon dë njerë ta vizitosh, a i këtë vjenë sërish të vizitoj ty. Du të bësh e fort e dashur, sepse a i ka kërkua një këtë mirë. Ka punu edhe këtu ka punu kursu në alë. Ka punu, por ka sigurisht atje për të njëjtën punë ka gjetur një pagesë më të mirë. Po që ashtu se këtë nënë të nëreqën shpijën, se këtë shpijën se këtë njëtë nëreqën. Ha, pra, moj leme, po si kur djali ytë të ishte rrugëve të këqia. O, jo, i kemi të valoj, zoti mi ka beku tretë që shtu i këtë. E, pra, po ti që është bekuar, pra. Një me burim ka dekë që nënë vjetë i ka bolë për rikë, po. Minjen i kom shumë të mirë, i kom. Ti duesh t'jesh krenare dashur qaj, po kërkan pun, po kërkan lek, po kërkan pages më të mirë për shtëpi. Po, dhe ti duesh t'jesh krenare, të bëshe fort, sepse ka plot të tilë që leqës punojnë, po shkojnë dhe marin huaja për gjëra të pista, për pun të pista. Kështu që o, ti duesh t'jesh krenare dhe të bëshe fort. A besojsh kuj me zarfi bike pare, që në one? Shumë është i bekun, shumë është i urt, shumë. Gjëth i ka i problemit, po dhe i kumësu, valla, i kumësu. Po është në anonë babën se kini respektoni më të dhajt. Leme ti, paske dhe dy fëmijë të tjerë këtu afer. Bëju e fort, mos u mërzita shumë sepse e lëndën djalin. Shumë jëmë të u mërzit, pile qike në përcolla në punë nërë, thasë këm di që shtu për teje. Jo, ti duesh tashi, me njerë, vajza ka shkuar në punë, djali sigurisht ti del dhe shkon dikun të një familjar i yti për të qëndruar pak një ko, për ndarë muhabete me te, ju ta mbash mendën aty, sepse o, një javë mund të kesh krizë, por dikur qetësohesh. Unë kur të mërzit në hiqë, jom shumë e keshë, kërkun s'kam qef me dalë, me zinë atë shtu. Po ty interesantë si të për një herë, sef dhe kom thirë që është mora për një herë. Leme, shumë faleminderit e dashur, ti duhet të ishtë... Po, sa para unë, dhe shta me thonë që... Ora, kumë pa ato natën edhe drunë lidhë shnatë. Me drunë të nditën, jo bërë avohë dje, amo... Qëto orat, po këtho milimë, së më ndalin. Orat? Orat, i që ishtë lidhë shna, sa muj shna, drunë me burin e me thmi. Zdi, janë ashtë edhe shumë që po mërzit në nuk përdi. Shumë. Shofi marat në ëndër, ka këtu mjaft kuptime të ëndrave në po Google plaka, që mund të gjejmë. Po plaka të ishë një një malë, të zdi, sa ku mujtë kemi të bu, drunë e ora, drunë ku m'palu dje gjithë ditër në gotë, ishtina që t'u nërmloj, se sa televizori shita një rrë ato, vashë qërë. Ani kemi të faleminderit. Mi shumë faleminderit, Leme, që na morën telefon. Bëju e fort e dashur, qëndro me neve gjdo dit këtu dhe gaj momentit bukura. Shumë faleminderit. Gjithat mirat e dashur, mirë po afshim. Ditën e mirë. Ishte Lemja nga Suarika, miq, dhe falimderojmë Lemën që u bë pjesë e jonja me telefonatat e saj. E urojmë që të gjitha nënat bëhen të forta që i kanë fëmijet e tyre në gyrbet, sepse tani ka ndryshuar koha, mund të vinë, të shkojnë dhe të shihen më shpesh. Kam telefonatën tjetër. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi dhe ju me, si jeni? Mirë, faleminderit, me këndë po flasim. Me Kadrin. Si, e Kadrin. Mirë. Ka shpia. Ka shpia. Ke pirë kafe? Tu e pijem, që thashtë. Ju bëftë mirë, nuk jeni në punë? Faleminderit. Jo. Kam përfundu në qëtonën, marë nuk jam. Uroj që ta gjesh një sa më shpejt. Amin. Kadri, ke parë ndër një ndër ti? Më të në drejten, jo, ka një kod gjatë nuk unë pa. Edhe pse kam qef me pa një person, po nuk pëdel. Ke qef, ta shish një person? Pa. Ai personi nuk jeton më, apo është në ju? Jo, nuk jeton. Ai nuk jeton më dhe ti dëshiron për ta parë në ëndër. Po.
E mendon gjatë ditës atë person? Po, po e mendoj shumë, po të ashtë aje ka ikën në atë botë. Kush është aje nëse të shiron të ndash me neve? Nana. Nana. Dhe ti sigurisht e bisedonate me familjarët e tu gjatë ditës, her pas here, që tjetë mundësia të të shfaqet në ëndër. Po, me fëmi ma shumë të i bisedoj për ta, e u të regoj që shka qenë. Fëmijët tu nuk e kanë takuar? Jo. Uroj që ti sa më shpejt të realizosh të ëndër, duke e parë normalisht që pile në ëndër të knaqesh me nënën tënde, e uroj që ajo të jetë krenare me ty nga parajsa. Amen, falënderit. Kadri, shumë falënderit që na morë në telefon. Ditën e mirë. Gjithat mirat për ty. Ishte Kadriu mirë që falënderojmë Kadriun dhe gjithë juve që jeni duke na shikuar këtu ndarë momente me neve, në kanalin tonë në YouTube, në faqen tonë në Facebook dhe në gjitha platformat shqiptare të televizioneve. Dhe kam telefonatën, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Gjevat. Po si jeni, zënja Këmitën? Mirë, faleminderit. Si jeni ju? Mirë, una, ju bëhë mirë, kofja. Faleminderit, ju bëhë mirë dhe juve nëse jeni duke i birë bashkë. Jo, po pres ma qitë kofën, se dhe qaj e pita, si të lura, po ta është kofën, sa është qitë ma grus. Qaja ta i qitë të ja? Ha? Qaja ta i... Qaja ta i... Me nxeshë, kështë pak. Aha, i qitë të? Qaja ta? A, ja, vëllë, zunja, këtë pritë. Qaja ti ka qita jo, ta është edhe kofët për i pretë. Së më lejen, zunja, zëllëfie, kur, se ti me qitë, kështë jam unë, jo, qaj e kofë, unë kam e qita. Në kabim është, duhet me të mësu, se një dit nuk është ajo, shkon dikun, ti qëfar dhëtë bësh? E din aja që unë jem ku një mësum se ma i vogli, deri u martu, kum qitë qaj për familje, jem i konë Kalablak. Aha, tjerëve ju ke qitë tashe, nuk sës ju. Sa i qesë nuk unë nevoja, po kjo pëllat jasë, pak në më qitë mund ty, ma rejo. Gjevata, po shë andra ti? Shë vëlla ka herë, kërë që shtu nota tash ja bogat, shë ka herë, kërë një në gjumë, po kur nuk javnoj menë me thaë që dishka, se e di që nuk ka kur gjumë, vitë pi Marofit, kërë bajsh në punë që e menë, në e mendim ditën e këgja shumë nga konkrita në e del notën. Dhe më thënë, nuk imban menë fare, apo? Nëse nuk javnoj menë tjen, atëherë nuk imban menë, datu, ëndra. Jo, nuk imboj menë, nuk. A i mujë mi mojë menë, po nuk i qe hitë, nuk i kaldhej kërkujt, do të i përë. Mizu, mizu e vetë, po. Gjithë të përshëndesë televizion ju e gjithë ata fikuse, ata që thrasin telefoni përshëndesë gjithë që edhe gruja për përshëndet ju e. Shumë faleminderit, përshëndetje edhe për zonjën Zilfie. Faleminderit, të përshë, kalushit mirë. Tumë, tumë, qithat mirat. Ishte Gjevati mi që falimderojmë Gjevatin. Thot Eda. Po, mirë. Po, kam telefonatën. Iku telefonata. Erdi undali, erdi undal. Po, të shofim tani mesajët. Tani? Hajdi me mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po, si e, Bedrije? Mirë, falim ndetë, po të që shje? Mirë, mirë. Mirë të bëftë kafeja mëngjesit. Shumë falim ndetët, ti ke pirë kafe? Vese pina më punë që të jam. Me sheqar pak me sheqar, bik. Po, po, pak me sheqar. Më pyë si regjia të bëjmë një kafe pa sheqar. Pak, pak me sheqar. Pak, pak me sheqar, ma mirë. Dhe, Bedrije, ti je në punë sot apo në pushim? Jem punë, vëlla. Në punë je? Në punë jem. Si është motja atje? Vëlla, si vranë sot. Si vranët. Po shemë në vratin në njerë, Bedrije, apo jo? Vëlla, he, ka i herë, po. Dhe, cila është në vratë që ti e ke parë kove të fundit?
Vallaj, mas shumë të... Zdi, qysh me thonë, po shumë i harraj. Kur që e natë, dëqysh në shumë i harraj ondrat. E kam që afti bëmi, po dhe vetë print, po print special në. Dhe më thonë, ti print e tu nuk po i shëhën, dhe të tjerat po i harron. Qa të i harraj, a print kam që afti ku. Qa ta të dëtë kanë rru jetë. I mendon her pas here, dhe më thonë gjatë ditës, i diskuton me dike endë ose kështu? Gjithë me thmi i diskutoj, i në gjuhin thmi, ja pak së shumë janë kënë të vullin. I në gjuhin, thujnë po i në gjuhin, po se shonër. Po qa me bëllë. Petrije, shumë falim dherit, hajt, falim dherit dhe petrije, të fola krejt dhe gjuzve, gjithat mirat, i rupafshim të ngin. Ishte Bedria me që falenderojnë Bedrien. Trëndafile Kabashi, mirë mëngjesi për ty Kimete dhe për dëgjuesit, ëndrat e mia janë çdo herë të bashkohen të gjitha trojes shqiptare. Lemën e kisha sugjeru të mos mërzitet për djalin vetë, pasi një ditë të gjithë do të kthehem në Kosovën tonë të dashur. Zuam të jemi rrokëtar të Evropës. Ju përshëndes të gjithve nga Suedia. Ka shkruar Trëndafile Kabashi. Përshëndetje dashur dhe për ty Trëndafile. Flora Gashi, përshëndetje nga Gjermania. Po, kam telefonatën, pasta e lezër mesajin. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Elvete. A jemi a që shia, ke pi kapën si e në gjithit. Jam duke pi, po e presë edhe një tjetër. Falimderit, po mirë. Si, falimderit të brejteje. Si e ti sot? Mirë, mirë, pasat vranë të ishë rashije. Është, tapë të kja metë. Ta manë është mëtë për me pa ëndra. Ja, pu, pu. Ke pa ndë një ëndër ti? A? A ke pa ëndra? Valoj ëndra, sa jo s'kun pa, valoj, sa të... Dhe kërë që a ku përshë ishë konftat, të rashi, dhe shumë... Po ndë një ditë tjetër? A ke pa ndë një ditë tjetër? Ja, shavë ëndra, shpeshe ëndra. A në thua një që e ke pa së fundi? Po dhe ku po, prom gje e ku po një farës plesh një si pështjatë, si diqysh. Nisë do një farës fjartë atë ëndrat e mira. Dhe më thënë ti ishe ëndrat, po janë të pa qarta, nuk i banë mend. Ja, edhe më dorin, minë e më dorin dhe keqë më dorin. Uroj pra që më së shë ishë ëndra. E qenë se po të dilë kanë keqë. Minë e më dorin jëdhë, minë e më dorin jëdhë. Shumë falim diri të dashur që nga morin telefon. A, falim diri ty të përshënda shumë, shi e keni dushin, e fetin, florien. Shumë falim diri, Selvete. Një kejtë të përshënda shumë. A, tonk, tonk. Selvete, Selvete, po e vjedh kohën për ti përshëndesur të gjithë. Flora Gashi, përshëndetje nga Gjermania, ëndra shoqë të natë për atë... Mërzia më mbyti, kam humbë vlaun binjak. Me respekt, Flora Gashi. Shumë falemderit, Flora, për këtë poezi dhe uroj që ti të jesh e fort dhe ta shojsh dhe ëndrën që ti ke dëshirë, sepse vërtet e rëndë është kjo kur nuk e ke dikën të familjes. Shumë falemderit, Flora, për këtë poezi. Dhe shumë falimderit kolekti mi për kafen që ma solët. Kam telefonatën. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi të Zoja Kimete, princesh. Falimderit, si e shyrete? Mirë, mirë, po ty që është kam. Mirë, dashur, mirë. Si zakonisht me juve, gjithmonë mirun. A, në shëqër që je mirë. Po ty ke parë dhe një ndër shyrete? Po, Lazër Kimejtë, unë isha shumë prënte me, isha Allah ta janë për gjenet, se gjithë herë mas shumë të isha prënte me, babë në nënën që kanë vdikë, isha Allah janë për gjenet, se diri që kejtë ata nuk më hikët kur, edhe onë ratë isha shumë shpesh. Edhe ne e urojmë po ashtu që ti kesh, ti takosh ata në parajs, e ata t'jenë krenarë me ty.
Inshallah, inshallah. Edhe ma shumë të vëllai isha gjithë po shka vdek edhe motrën e Agimit e djalin e motrës. Zahara dhe bisedojnë gjithë për ta, që nga kanë janë këtë jetë. E gjithë isha shumë shpesh. Ti dhe më thënë ishe shumë shpesh, me që se i mban në kokë her pas here me ndonë për ta. Po, me ndoj për ta dhe folëm gjithë me Agimin për ta. Normal, këtë bisedoj ishe këta se a i tani kështi të rosh, shë njëri andër, e onë isha shumë. Isha Allah kush tanë që kanë dhejk janë për gjenet, se onë e mërzit në shumë zahar për që ta. Shyret e uroj që ti të shi shondrat bukura e dashur? Inshallah, inshallah, falim diri. E shumë falim diri që nga mure në telefon. Të përshëndes ty e stafin e bekën e rambën e gjithë janë të përshëndetën. Shumë falim diri. Ujkin, edhe që ndrejtën se ka shko edhe në shtime, ve po shtimen që shkoj e në program, o merë njërën se ishte veni jam që kumë dojtë gjithë qikë. Jëmë të pikë në shtime, e falenderoj shumë qëndresën. Po, pra qëndresa ka bërë storjen atje dhe po mundohem i her pasjerit të i fshim, të i përfshim qytetit e Kosovës duke marë opinionit e qytetarve. Unë shtimin e kam shumë ofër për familjes, shotit Petrov, e gjithëherë i këshësha ku jam dalë më shtit. Na, të ka malë në gjyër a i vendë. Uroj që ti shpesh tash të vish sërish në pushimet e tua, të knaqesh këtu. Inshallah, inshallah, faleminderit që s'pi përshëndes krejt se... Gjitha atë mirë, atë jo s'po i përshëndet, hiq as një, se s'po të lejoj unë. I përshëndes gjitha, hajtë ka gjithë shmira. Hajtë miru papshim gjitha atë mira. Qyretja ishte mi që kastrat, kastrati mirë mëngjesi Kimete, po ashtu mirë mëngjesi gjithë grupi nga USA, Dadush i respekt. O Dadush! Tregëm qëfar aeroplani ki, vloje. Se vesh në aeroplan përrin, sa në Australi, sa në Shëba, sa atje, sa këtu. Qëfar ka ndodhur me ty? Gjithat mirat për ty. Kam dhe një telefonate, më pas shkoj me kronikën. Mirë më nxesi. Alo, mirë më nxesi. O Sheki, si e? Elhamdurila mirë. Qofsh gjithmonë kështu? A jetëm pa ju? Jo, nuk jam duke të parë. Regjia, ma i nkuadro me kamerë. Ta këmë që kamerën se jena. Vesh garderobë më të njajta e këmë vesh ekstra për tyve. Wow! Sa bukur për të rika! Ekzosh mi dyat, më shëndet! Shumë falim derit, shumë falim derit. Për ty këmë shku i këmë vesh, 5 minuta. Shumë bukur të rika, në shumë i këzofsh. Surpriza! Unë i kam këtu nga butiku Rera, këto Rera Collection, e ti sigurisht i ke blerë dikun, por të nxashme qenë kanë. Unë e në frizojnë, butik frizojtë. A, qenë kanë shumë të nxashme, mos ma thuaj emrin, se s'du ama shu ti bëjmë reklama atyre, por vërtet qenë kanë shumë të nxashme, por këto të mi atë janë më të bukra, sepse Rera Collection i ka më të mira. Nështë dishtë me bo ma interesantëse. Shumë bukur, shumë falim derit vërtet, po më pëlqen që ke bërë për mua këtë veshit. Falim derit edhe ti tje. Dhe regjia, nëse keni mundësi me nda ekranin bashk, kështu që ta bëjmë një foto, nuk keni mundësia. S'pas kanë mundësi regjia, me ndoha ta ndajmë ekranin kështu bashk, por s'ka mundësia ashtu të realizohet. Dhe Sheki, ke parë dë një ndër Covid fundit? Pasha zëtin djeu, jam konë të të kalzuhu, po merë kesë thash pëndu në ajsen, edhe për mas mëromi që i ke fjollën, se isho zakonisht vloznit, edhe prend, djetë kumë po ty, po thash më të cek, ndërën thash përbon shmarak, ishe tjekën për imësioni të hek, e u largove, edhe burit i thash vojë, kumë po në rëkymitën, më kanë njëk për imësionit. Ta stanë më ta jekë, se ty ta s'doli në ndratë. Edhe kërë që va më në gjësë, ta të marrë ma shtëvejt të shëj televizorin. Edhe kërë të poshtë ty e, e sa të deshta më ta kalëzua ndrën. Edhe më në rrima, edhe ta shos zëtë më nësama në djenë rrima, s'desha ku me shku me full për tyve. E dashur, dhe në ndra po të hyë unë aty, po të përzije, ma? Ja, ja, anit, po shto nuk moralizu, që qërë,
Kam një mision. Përshëndes shumë, bonfshin mirë kofët. Shumë valim. Edhe që shkove e visha kostumin për ty, e? Shumë valim derit e dashur, shumë, shumë valim derit. Unë ndihem shumë e respektuar nga ky veprim që ti ke bërë për mua. Të përqafoj e dashur. Edhe stafin që përna pretë mirë, edhe stafi. Pa tjetër, stafin gjithmonë sepse janë të mrekullueshëm. Shumë falem derit. Ti shkon burri ish trenu, thëtë që ish be gruës për pritan me shku me vesh për 5 minuta. Falem derit e dashur shumë për këtë gjest të veprim që ke bërë për mua. Për qafime nga unë ke shumë dhe gjithat mirat për ty uroj që ti të shojsh vetëm ëndra të bukura. E ne të takohemi çdo mëngjes këtu. Përshëndes shumë, shumë tyje e gjithë dëgjues ku do që janë, ku do që të më shohin. Shumë faleminderit, gjithat mirat. Ishte Sheki miq që falenderojmë Shekin, është shikuesja jonë në rregull të programit tonë të mëngjesit dhe e pastë ka bërë një veprim enkas për mua për të veshur dhe dukur njëjtë sikur unë sot. Po dhe kishte parë dhe ëndrën me mua madje. Kam telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, me kënd po flasim? Jeton full me jetonin, me nipin e agimit të shërejtë. A jeton, si e jeton? Mirë, faleminderit. Ju si jeni, si po kaloni? Mirë, faleminderit. Sot ke pushim, jeton apo je në punë? Valla, kam pushim, kam marrë një pushim, jam në Kosovë. A, në Kosovë je? Te noma, te baba, te nusja. Shumë bukur, jeton? Kur doli nusja? Ja, nusën e kam mëti, valla. A po? A, nuk e kemi ditur ne që ti ke nusje këtu. Ja, po, valla, po. Urojmë pra që sa ma shpejt të bashkojnë, ja, jeni në atë procedurë. Po, isha Allah, vetëm jam të prit një dokument kështu në post që vjenë dhe gjithë shka është në rejdo. Shumë mirë. Isha Allah për vitin e rritë dhe në zotë. Super, uroj që sa ma shpejt të bashkoheni, ju tjeni një qift i ljumëtur e të trashëgoheni mbi gjitha. Dhe jeton, si po kalon, si i gjetë e familjen këtu? Mirë, edhe më dure lapë zotë, të kejtë mirë, super. Gëzohem shumë. Ke partin dhe një ndër këto ditë? Po valoj, unë më shpesh, desha me përmen dy ondra, më shpesh e për esho në ondër gjyshin tem, që ka qenë haqji, që kure e kam varru, abedin kur ka vdek nuk kam qenë kësë veç, e aj mu paracitet më shpesh në ondër, abedin mërzija që kam për të mu paracitet në ondër, e më largë jo se pra me kompon një ondër tjetër kishe, nuk së stem me i dojnë dokumentat, a më më pakur o qova, po shbejtën që jam shpe. Si ke arti, dhe më thonë për atë, tu ka lidhur gja ëndra, po uroj që shumë shpejt të realizuat me qenë se ti i ke dokumentacionin dhe gjithsesi që do t'i bashko. Ja, për vitëri isha Allah do zotja dhe... Shumë mirë, dëshirë, do të bani diqka, apo... Deshta me përshëndet agimin, shërejtëm i bot falla shumë, i thonë që edhe dy detë dhe ju e jërda, se s'po ju rrjet vetë heqë. Pa tjetër, ata janë mësuar tashmë me ty dhe sigurisht e ndjejnë malin kur ti largohesh. Kështu që të përshëndet edhe momi em, gjyshja, e krejtë të se të përcjellin qdo me njësë. Shumë falem derit jeton, përshëndetje ke edhe nga unë e gjithë stafi për gjyshen mamin e gjithë familjen, shëndet. Shumë falem derit. Miru po afshim, pushimet këndshme. Ishte jetoni mi, që falem derom jetoni gjindet në Itali, por ka ardhur për pushimet e ti këtu. Po pra, kronika është gati, e ka realizuar qëndresa, ku e ka realizuar? Në Prishtina, po? Po në sheshin e Prishtines dhe bashk me Shuaib Bahtirin, kamermanin ton, është realizuar kjo kronik. Ta shohim, shikim të këndshëm. Përshëndetje për të gjithë shikueset të TV-s. Sot këtu në sheshin e Prishtinës, komi pyet qytetarët se cila është ëndra e fundit që ata e kanë pa. Ëndrën e fundit nuk është ëndra pa të kishesh. Kur? Na është ashtu apo zimi ka lëzu? Jarrën. E ti? Unë kur të heci shumë, veç flejta në
Hiç ondra mı nuk shoh. Hiç asnonda. Ne ba largu pe ondra mati. Faleminderit. Hadi faleminderit. Asha ondra. Sho vallahi. Hat kal zaman jo. Vallahi e kum po prom ni shoq në avion, u shku për Suedi. E un ka dhe para na 3-4 ditë tha, bëj ke aeroplani tha bom bom se me ke pajl. Tha kishë po tranuam, e anisën tha po lutën tha do kishë fshjellën që na di me shamia. Për që ndur për pjesë për tute, kur janë shën këtë avion, dhe për lutën, kur zhëpëm thë në tukë, për rehen keshë blokë, dhe vëllohi në pësru të ju, këtë që ato u lutën e ju bo duaja ka bud. Hajtë të regën ma ondrën e fundit që ke po ondrë. Ondrën, se di vëllohi, së më kujtuhet, ju. E ti? Vëllohi, së si, së nuk shë ondrën. E që? Ju. Hajtë të regën ondrën e fundit që ti e ke po. Oh. A shë ondrën? Po si arme vitia. Arme vitia ke po ondra? Po, gjusht dhe është atë dit. A shë ondra edhe ondra në fundit që ke po? Ondra bile kun po, dytë dekun promi kun po. Dytë dekun, shok. E dhe shë ki se je dek. Mi për zonë, për adresi, për më thirin, hajta, më s'kesh. Ondra fundit që ke po? U vëllohen nuk shohë ndra shumë pak. Dhe qa? Vëllohen rrëmë. Se ljuhën në punë edhe kështë që së mbjen men me menu për të. A më të rëgën ma si veçra fjolla për gjumë. Ondra e fundit që ke po? Ondra e fundit që kom po. Sho shumë ondra, ama e fundit të kom shumë interesant diçka. Hajtë të rëgëma? Jëm kënë të pisaj, me Kim Jong-unin, edhe më ka vetë që është po të shkën dhe kërë të Kimi. Së njëm stomatolog, këm dhe student në stomatologjist, edhe më ka bo pytje për stomatologji. Fa, sa ondra shumë, së më kërtuat. Na një që e ke mojt menë, se zakon është i harrojmë. Po qaja që i harrojmë, do të më kujtuas. Ajme më këm dhejtë për anjohën, është në shpa brega vitë. Ondrë, e pa, e këm pa djallë në ondrë. Qysh e pe? Qysh, si të flëtëru. Kushkojke? Pa kushkojke tash? Ajo ondër është... Ajo ondër është të mësoj dhe tash? Apo të mësaj ju në i tregimën? Ani, hajtë tregëm ondër e fundit që ti e ke po. Ondër e fundit? Po ples nuk shuaj në ondër. Alloj, po qëvre, po rrim shumë, po ingujem lojme, tane kur po bijem, tane s'po shumë asë ondër. E ti? Na qohëm, bime ranë, e qohëm, Maran. Pse? Se që ashtu? Dhimu për shuna. Deshtë ka thonë ma letë po bje që kur po quna. Me qëpar do me thonë? E me do me thonë mosha. Mosha do me thonë pleshëria. Do me thonë që është pak ma i freshe që ta shkina nga matë fresht. Se po shëtit një të kam pak, po esim nga pak. Kur po bjem të nëjë po plejem pak për anome, aty që ata të nëjë për qomit, të i sot qomit, të i tapim kafen, dhe të zgjomit, dhe të pastromit, o shumë rënë. Ato keni me përjetuën, nëse keni ymer dhe shala keni, keni me përjetuën dhe vetë. Masi është edhe fjolla të gjumi, a ke ondra në fundit që ke po, a shë ondra? Nuk shë ondra, heqë. Heqë? Po plejshë rahat. Shumë. Po, a po më të rëgën ondra e fundit që e ke po? Problem është ondrën në fundin e gjithë. Pa i thashti që farë ondrë shumë, në është ondrë të punu e të balavacu me jetën, që është të zdi shka thamë, për mëmin nuk më kujto atë ondrë. Nuk jetoj fort me ondrën e. A po më të regon ondrën në fundit që e kjo? Ma të s'kom po ondrë me të ndrejten, s'pëm kujtojt. Ondrën e fundit që e kam po, ka qenë që marë sa në Prishtinë. Edhe që e ka marë për ursinit. Të, a po më të regon ondrën e fundit që e kje po? A u këmë arru. Nuk shë ondra? Ja. A të regon ma ondrën e fundit që e kje po? Shë ondra, po. Këtë shkur? Ondra? A shë ondra? Shë. A po të kujtohet? Po. A da po ma të regon pak? Jo, ka qenë shumë e mirë, po së po di që thash. Nuk është, së po di. Së të sunga më të përgjish, nuk e di, nuk është që i maj me ndo ndra të shka. Po të izoj? Qa ke po ndra? Për ndra, së për di. Për ndra. Nëjse në të realitetit ma mirë se ndra, të vinë e shkojnë.
Sërish në studio, pasi pam opinionet e qytetarve nga sheshi i Prishtinës të realizuar nga gësarja jon Qëndresa dhe kamermani jon Shuajbi. Ju faleminderit shumë për punën që keni bërë në teren për programin ton të mëngjesit dhe ne vazhdojmë kështu pa humbur kohë për të lexuar disa nga mesazhet e për të pranuar dhe telefonatat e juaja për temën që ne po diskutojmë sot këtu. Cila është ëndra e fundit që keni parë në gjumë? Eda Ademi thotë mirëmëngjesi Eda, ju përshëndes të gjithve nga zemra, kalofshi sa më mirë. Faleminderit Eda për përshëndetje, Kosova Republik, mirëmëngjesi, një ditë të mbarë për të gjithë. Ju faleminderit gjithë juve që keni shkruar dhe po vazhdoni për darë kohë këtu bashkë me neve. Dhe po shikoni emisionin mbi të gjitha duke na përcjellur kështu në kanalin ton në YouTube apo dhe në faqen ton në Facebook. Drita Kadriu, Hashani, mirëmëngjesi, Remzi Beqiri, mirëmëngjesi, ka përshëndetur dhe Osman Ferizi, përshëndetje. Janë këto në faqen tonë në Facebook. Kam telefonatën, thotë regjia, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po, mirëmëngjes, Valbona. Po, këmjeta i mirë. Mirë, faleminderit, si jeti? Mirë, mirë. Ke pirë kafe, Valbona? Qaj, vëlla qaj, unë qaj ke pirë. Dhe të pas bë mirë. Faleminderit, të bëf mirë kafja. Shumë faleminderit si dashur. E Valbona, ke parë ëndër ti së fundi apo jo? Valla po kemi jetuar në shoh shumë, po edhe para një 2-3 ditë kum pa një, kur më kote në ona, im kon dikent në ona kum pa një. Jam flakruar në kimi, të sonë gjithë tut, nëse djali jem, udhton me kerr këtu, a din nga të kim punon punë. Po? Amo i ri shumë e tut, na gjithë, tani unë që më dyshu që më ka ondër se gjithë. Gutu shkoj t'i qeli dyrë, se t'ashtë e jajep, se unë i ri e zdin, o, ku më këtë i hava, o, ku ju më quen, atjet e neon, am ka tira e mbojtra. Ma i quaj valbën i quen, sa unë në rije, o, ku po t'ashtë i një djali me kerë, ja dha t'ashtë dyrë, e, jo më flakur. Pa, a është në bitet më djetë, djali? Jo, kemi e të 17, ka shumë i ri, për e t'a patut, na. Do më thënë është pa patent shoferaj. Mu, pa patent shofer, në shkollë, shkon të një takru në shkollë, në shkon në punë, ta një përqetat patut në shumë, gjithë meti kom të ajë. Leve, ajo duhet dhe normalisht asë që duhet me vozitaj, sepse është pa patent shofer, por urojmë që mos të këtë ndë një problem në kuptimin e aksidentë. Në bot patut në gjithë meti për shkojnë të ajë. Valbona, ti sigurisht i siel në kokë këto mendime gjithë ditë dhe prandaj ishe ëndrat e tila, dhe më thënë. Po, shatë po e ditë me kemi mjetë e neotën ishe ëndrë kërëjtë. Eshtë po, me ndonë një ditë që je bërë milionere e dashur. Po, ja, po, ishe një ëndrë, bile knaqësh në ëndrë. Po, një e ti, dhe të në menu që është të. Valbona, shumë faleminderit të dashur që na morën telefon. Ajt, përshëndes, kimete, kalofsh mirë, tonë. Gjithat mirë, atë miru pafshim, tungtung. Ishte Valbona miq dhe ajo ka parë ëndra, e she ëndra të tila që zakonisht e frikësojnë ato, sepse janë ëndrat të këqia. Kam telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, vlaznim i ga Deshani. Vlaznim, ku je? Qa ka ndodhë me juve, shpinja juve? Jo, që ka ndohë me mu, po që ka ndohë me bashkotën të me, se kjo shkoj një avdin gjenitë atat vetit, pejtë më kua që avë kalume, dhe më la vetën, që më bëhoni, rëjnë natën, flajtë ditën, rëjnë natën, flajtë ditën, edhe nuk e më delë ke gjumi më jothin telefon. Kejko fajtë, po du me lu më më shkua. Një javë ka qëndru atje, qak? Jo, që një javë, 5 ditë. Ja, po që konë të vetë të konë qefë me lunë, sa të ka dëshirë. është dashtë, po thëtë regjia që është dashtë mi qumë setë dhe njerë. Jo, së në mundë që që di rrugën. Kjo s'ka shku me mësit herën e pare, lema dytën. Bile dytën, që e kam tuta shtë e rëjnin. Deshtëm të bëjmë shaka, po besoj që na mirë kuptoni ju, sepse ne jemi bërmisht ashtë. Jo, kuptoj që e donë. Jo, vëtet e folat vëteten se këtë shkona dhe në konë që e fatë me lunë, sa të ka dëshirë. Pa tjetër, aja ka dhe gjendjen ashtu Iliriana që ka nevoj edhe më shumë për pushim. Bise, këtu ma shumë për pushon të unë, se atje nuk e len vetër në ratë, dhe vetë ka pak.
E këto ka ma shumë poshëm të une. Shumë mirë, urojmë që gjithë shka që shkojmë barë. Edhe këto ditë ke pas ko për të parën rati apo jo? Ola, jo, këtë zonja Kimete ka hera shumë une, vishë une vetëm këtë shënë unën të me une, sa të këtë zonja shumë, bise shpesh e këmë pa dhe, të kajtë, moti se këmë pa, po tash më se ti aty, isha Allah se unë të shumë une, bile e këmë akaj, a këtë zonja, vishë këmë qëpë me pasë unë të une, isha Allah shumë, pi lutë në zotit, si moti se këmë pa. Uroj edhe unë pra që ti të ishohesh ndër prindërit e tu, e të knaqesh dhe më thënë në ndërën që ti ke dëshirë të ashohesh. Shpallim në zonë e kime që unë e mashin, unë ju thia me ju përshëndete, pa shalim që ka dhejnë të tote. Dhe gjoj e vish pa këmbë. Dhe gjoj e vish pa këmbë. Regjia, faleminderit. Shumë faleminderit, zonë e kime të patyre. Gjithat mira, vllaznim. Shëndet. Shëndet për ty, Ilirianën. Shumë faleminderit. Po, vërtet, jam ka zëvë realitetin. Kom nëjë shumë natën që te i ka 4, 5, bëse 6, saba, edhe flesha te i në 3, në 2 mazdite. Vështë që kështu, ju kom po cilë, qëa ju kom po cilë, i kom këshu në YouTube, vështë që ja u kom tema. Ta na tema të ju në koni interesante për mu, po, gjumën e kom shumë në qef. Mirë, faleminderit vllazim, e gjithat, faleminderit që na ke përcjell dhe jemi neve këtu. Faleminderit, ti përshëndet edhe bashkëshortja. Gjithat mira dhe për Ilirianën, miru pafshi. Ishte vllaznimi dhe Ilirianën në sfond atje, e faleminderojmë dhe i urojmë shëndet e gjithat mirat. Thotë Gjergji, kam dëshirë të shoh prindërit, por rallë shoh se mendjet i mbaj afër, nuk i lë të shetisi natën. Kështu ka shkruar Gjergji, mirë Gjergji, mbaj aty afër, mbaj sepse nata nuk i dihet, ndoshta nuk shoj për të kthyer më. Dhe kam telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Mëngjes. Po, me kënë po flasim. Besimi, besimi, vizori. Besimi nga Kalifornia? Që si jeti? Mirë, faleminderit. Si jeti? Mirë, faleminderit shumë, shumë. Besim pak me... Tonëve. Tani po të dëgjoj mirë, sepse ishte dobët në fillim. Mirë mbrëma për ty. Në fakt dhe atje pati se në nxesë është bërë. Ha, mirë mbrëma, mirë mbrëma, po, po. Po që si jeti me shnetë? Mirë jam edhe unë, mirë. Unë gjithmonë jam mirë me juve, besim. Tef, një jetë, për gjithë dhe du të me koni mirë, i knaqëm. Pa tjetër. Qarë po bëti në këtë kohë zgjuar? Do se ende për nesë mi përgadit edhe të ka i rendollet, njafë, ma te për kohë duhet me kry. Dhenë edhe i kryve. I kryve. Shumë mirë, urojmë që të shkoj barë pra ditë aty. Ti, apo ke ku me pa andra besim, apo jo? Gryja jam ishe. A, dhe për ty, sigurisht. Po, a diçka, në gokimete, në si marim këto vakcinat, kur si këna marë vakcinat, të njim? Po, si mësumë se, edhe ta që kanë bërë fështirë për to, për zdo ditë duhet me bërë testin. Injekcionin, po testin dush me bo për zë dit. E para 3 dit dhe po tha, une po tha, pava ondra qka, fki po tha, po mdjeki me injekcionin, po mdjeki në gjatë ka, me ma jep. Injekcionin, ajo po tha. Une ta, qysh më në po të ndjeki, kush po të ndjek, tha. Po mdjeki, tha, ne për hoda gjatë ka, tha, me ma jep injekcionin, tha. Edhe me njerë, tha, une, dishush e pava ujnë u qova pi gjumi, tha. Ajo po tute shumë, rruja tute shumë. Êshtë, ju ka bërë obsesion, u besim, sepse vaksina nuk bën gjë, ti ma let e ke me marë vaksinën, se sa për gjdo dit test me bë, atëherë të bë të hunda kaqë. Normal është ajo, zonë Kimete, adin, mu para 10 vjetëve, doktori jem, mbindi, me shku me marë këto vakcina për
A din kur vjen shtatori, tetori, po, për gripe tonë, sezonale. Po, gripe pa. Sezonale, këto që pëthojnë, a din. Mm-hmm. Hajde, thash, ta marrë një ere. Mm-hmm. Unë e qatë vjetë usmuva tri here. Tri here usmuva. Mm-hmm. Nuk ma donë trupi. S'ma donë mm-hmm. trupi. Unë nuk pi alkohol, s'pi kafe, s'pi kësi sende, unë nuk pi kur që veç u i pi. Mm-hmm. Edhe usmuva tri here unë, a din. Mm-hmm. Edhe thash unë e mos e marrë kur, vëlla, kur se ka marrë mo, po unë as gripin se marrë, as kur gjo, po kaloj mirë, se kam këta po, problemi. Po, nuk është por kjo qështja e zyrtarizimit dokumentacionit, po është problem, sepse ju edhe për me udhu keni me pas problem, pra ndaj është. Kur vim Kosovë, kur vi Kosovë kisë me 9 vjetë, unë i thash grus, nësë munde me hikë, unë e punoj për vetë i kom biznisin temë, Mm-hmm. Unë mos mundet më shti kërkosh me marrë vakcionin, mos pa qa qef, mm-hmm. po me ulltu tash, mi thashu gruz, ki me marrë dhe të dhune, se s'kena me ikë. Po, pra, me ulltu, me hy në dyqan, me hy atje në për restorane, gjanat të tila, ti gjithmonë dush me prezentu një flet, qoftë të vakcinës, qoftë të asaj që ti nuk je infektuar, kështu që është një punë komplekse që në një farë forme të detyran me marrë. Ajo, s'ka qërë. Unë i ka marrë të dy vaksinat besim, edhe nuk më ka reaguar fare, do më thënë për të keqë në kuptimin që me u pasë komplikime ose diçka, pos veç më kanë bo matë meshme. Deshte me përshëndet, qëtë gru që i foli për djallin e vetë. Po? Gova, e thashtë përqetarët ma shumë të e tira, se ajo... Që i ka shku djali i ri në Gjurbeta? Apo thu për ata? Po. Po besim? I gënë tash, unë i thëmë kështu, unë i jem dërë si djali i ri 18 vjeqara, 78. Mm-hmm. Unë e kom pas nonën temin zemër, për gjithë dhere, për nonën temë, unë e di, Po, mm-hmm. masi një ko ka kalun, ajo ka pa që nuk është qashtu mo, mm-hmm. se na tonë që dalin, na dalin për një qëdhim. Mm-hmm. Dikush ka që me gjojt punën ma të mirë, dikush ka që me fitu dinarin, dikush ka që me ndimu familjes, tonë na që dalin jashtë, me një qëdhim një na dalin. Mm-hmm. Edhe është mirë, kush mundet me dalin, dhe delin, gjithë mm-hmm. cili, Për shembull, në Gjurbet kena dalë sa Kosovarë janë në për botë, mm-hmm. ndihmoj familjet vetë atje, që ashtu? Po. E, Kosovë i shkon problem për të tënë tëna. Po. Mirë. Me ndigu, mm-hmm. edhe djallin me aje një shans të mirë që aj me kalu edhe aj prap vjen edhe shenonën e vetë, si une që kom botë. Po, shumë faleminderit, besim, faleminderit që i dha një kurajo një nënë nga përvoja jute dhe shumë faleminderit që na u inkuadrove në emisionin tonë të mëngjesit. Po, për tonë në juve atje. Shumë faleminderit, për shëndetje për ty e gjithë familjen, urojmë shumë shëndet e të vini sa më shpejt në Kosovë që të knaqeni këtu. Besim? A u ndërprej linja regjia, apo jo? Besim? Unë po digoj ty. Po, besim. Se po t'vjen me vanes, sigurisht zëre, sepse unë e përfundova për shëndetje, po nuk e dija se çfarë ndodhi. Pra, besimi miq ishte nga Kalifornia, e falemderojmë shumë besimi dhe gjithë juve miqtimi, që pëndani i ko bashkë me neve këtu në programin e mëngjesit tek kafja e parë në DTV dhe kemi telefonatën tjetër, thot regjia, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Mihane nga Rovici. Po, Mihane, si je? Mirë, faleminderit, ju si jeni, a një mirë? Mirë jemi dhe ne. Mihane, na merë për herë të parë? Po. Mirë se erdhe. Faleminderit. Dhe urojmë që ti t'jesh këtu me familjen tonë gjithmonë. Faleminderit.
gjithashtu. Shumë faleminderit Mjane. Nga ku na përcjell ti, në televizion apo në YouTube? Po, në televizion. Në televizion. Ju përcjelli për çdo ditë, po s'ka hin lidhje. Dhe tani ka arrit me marrë, tashi ka mundësi ta marrësh linjen më lehtë sepse janë telefonatat pak më të shkurta. Po. Mjane, po. Ke parë ndonjë ëndër Covid fundit? Vëlla, unë nënën e gjithë e shëndër, e kom dikne, edhe gjithë të menu për ta gjithë e shë. Gjithë e shë. E shë e mirë, knaqesh me te në ëndër? Knaqesh në po tani u mlenë, diqysh ngaj masaj edhe jo mlenë edhe shkënë. Dhe më thënë ti e shë e ëndër zakonisht duke e ndjekur atë prapa. Po. Dhe uroj që ato momentet jenë të lumtura me gjithat për ty, e mos të jetë ndo një gjarje keqe kështu gjatë ditës. Inshallah, inshallah, faleminderit. Mjane, shumë faleminderit e dashur që na morën telefon dhe faleminderit që u bëre pjesë e jona në programin tonë të mëngjesit. Faleminderit gjithashtu dhe unë ju uroj gjithat mirat. Mirë pafshim, gjithë mirat për ty. Mirë pafshim. Ishte Mihanja nga Rauvecimi që faleminderojmë Mihanën. Elda ka shkruar, Visi ka shkruar, ju faleminderit Elda, Visi, Linda, janë këta miqtë tanë që kanë shkruar në kanalin tonë në YouTube, përshëndetje për gjithë juve kudo që jeni dhe të gjithë që keni shkruar e komentuar këtu. Kam telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. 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 Mirë më ngjesi. U besim? Uja. Apo kujtohesh deri sa të falësha? Vallaj, jo, veç zërë pat problem, diçka lidhi, a kështu vënë unë pak, nuk e di. Si? Vaj të i be, si djesi sa që ashtë njejtë. Njejtë, da? Njejtë. Ku e di unë e shjekon të djeti? Kur na? Ku e di unë e shjekon të djetë? Po i dje bisedu, që është të qafë, që është të smutë, që është të marrua, që është më gjerit. A, s'kaloj fara? Jo, bëse, ke pun t'jave, dje fest këtu, ajo për festa aty në Shtriga, se Shtriga vje për njerë shërë në gjithë, s'pat kur për një ke ordinacion hapën në spital për të me shku. Të më thëmë, je bo për spital për thua? Po ju me larga soj për për ata, vetëm në spital, ka mundësi në të nësë rostës për shemëll. A provove, mërë, a provove ndë një masaj, ndë një diqka të ftoft, diqka të nëzet me vendos aty? O, më në shërja për nëzet e ftoft e masajë për shfar, jes. Bësha ndë një muskull të ka lëviz, sigurisht. Valla, sigurisht po, po e shtesh e ka përcymë është edhe kja kalume. Normalisht, normalisht, burë drenice. Me tonë për më dhamin u nazat, hitës... Ti tregovave, se si kësha tregu kërkujna, se ja, nuk është ordinatë. Ja, ja, iqë më skider se dhe në kërkujës jam të i tregu. Iqë më skider, vështë një 2 milion shqiptarve shtë në Kosovë dhe një disa milionave tjerë jashtë a Kosovës. Besim, a ke pandë një ndër? Përbes, ke metëm me top drejten, onë ratë, ish fort, kështu nuk e kam si tabu, kështu me, apo kupton, as nuk kam përcjellë, as si përcjellë, se s'kam fort ku. Aha, s'ki ku. Çka bën ti gjatë xhumit? Gjatë xhumit flaj. Po që s'ki ku, se ëndrat shifën natën xhum, kur je tu flajt. Kështu që ti pas s'ki ku. Dikush e ëndra edhe ditën me siç e. Ja, ja, ti lexoje mirë aty. Cila është ëndra e fundit që keni pa në xhum? Është pytja. Në gjumë, në mirë e kam ceka të. Vetëm deshta me lidhë pak me ajgare se të kuptuva. Me dërtej, një diçka interesante, zakonisht që është me thoa, njëri kur flanë shumë, a edhe onë rashea, me posë orarin normal, të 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 ronë. O, regjia. Regjia, po. Regjia, një valkë. Jo, jo. Shkon kjo me ondra të gjumit. E, jo, pa ondra shkon kjo të i regjis.
Diçka regjia po të qënë atje. Vetëm po të tje pak mjë përshëndet. Shumë falem djerit. Që shërinja, a bën me ta kalu shërinë, se vëtë më ljetë tjetër. Pa tjetër. Se kjetë dhe me shkretu diçka e përse dhije. E, pra, ku petë dinti që shkretën, ajo është gojë ëmbël. Pa e të sësis, mirë më njësi shërije, si e? Mirë, falim djerit, jo. Mirë, jemi edhe ne mirë, falim djerit. A i pitë kafët? Po, të i pijim qëtë. Ju bëftë mirë. Shëria ti, apo ki ko me pa andra, mozër? Por dhe la? Apo ke ko me pa andra? Po, po. Dhe në thuaj në një ndër që ke pa kove të fundit? Andra e fundit që e kom po, edhe peja të heshet ma andra s'kom po, është kur e kom po vla në temë. Lavit, ku është lavit? Që ka ndërru je, dhe me thonë peja sajtë, hejre mos kum pa ndër më kërë. E ke parë mirë disi, apo si e ke parë atë ndër? E kam po vërën e tina krejtë, kështu krejtë, total, komplet, që shonështë, edhe në vërë është ko një dritë. E ndezme, edhe i thashë, qupi këtë ishë që ka e mejtë këtë, po nuk më folke, asë së më këshirë ka thëtë. Kjo është ndra që e këm po, mos këm po, kanë dhëtë që e këm po besimi nëjherë. A mo, ju e fort interesant. Interesant, si, nuk e pa ndër, dhe më thonë, ajo sigurisht ka qenë ndër e bukur për ty, me qenë se i është ndryquar vare, dhe sigurisht ka duhet të ketë ndë një kuptim të mirë. Po besoj edhe unë, a mo, ndër e bukur u kam se së këm po kur, edhe kur përdoj këni e dika një me përshikja edhe ndër. Po normalisht ti e kësi edhe në përkokat e... Edhe kam hale. Uroj që ta shojsh ndër më shpeshe dashur dhe të knaqesh momentit bukura në ndër me te. O ne këm pa pyt një hëgjenit, e pa ta thotë qështë që të ashe këm po ndër, tha... Nuk është mirë, ta të vdekënë, ta nuk është mirë me i pa ndër. E pa të bëhë ta jepë, ta dishka... Rigjia, alo? Alo? Rigjia? A u shkëput linja me zonën qëria, po që farë ndodhi? Zonën qërie? Të iku linja, po qëfar ndodhi, nuk i di, provo dhe... Po? Unë ju ndëgjesha mirë. Po, si duket, po, na ka dëgjuar zonja Sherije, është, nuk i di që se qëfar ndodhi, po, më falë, vazhdo. Edhe pa të thonë që nuk është mirë, tha me i po dhe vdekët në ndër, jepë sa do këtë shka, këmë dhonë edhe mos këmë po ndëra. Me të tejkën, dhe me thonë. Mirë, zonja Qërije, shumë falim diri të dashur që na more në telefon dhe ndajte këtë ëndër me neve. Ju përshëndes gjithve. Gjitha të mirat për juve, miru pafshim. Tung, tung. Ishtin qifti Qërija dhe Besimi nga Austria, i falimderojmë të dy dhe ndajten në mendime me neve bashkë mbi ëndrat që po flasim. Cila është ëndra e fundit që keni pa në gjumë? Kjo është tema që po diskutojmë. Kam telefonatën e radhës. Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi, visi. Mirë më ngjesi, në kime dhe. Si u këtë ditim. Mirë, falem djeri. Si jeti? Mirë më ja të pi kafën. Të ndezëm. Të bëftë mirë, të bëftë mirë kafja. Dhe si është moti atje? Urdo? Si është moti në Gjermani? Po, përveç të shtunës ishte të cikë djelë dhe ishte në grotë, djelë dhe sot pëshiështë. Pëshiështë? Nuk shu. E përshtashme për me pa andra? Apo, nuk kemi ku, përko nuk qajmë po kicinë, si tjetë, në tjelë, si, ditë, natë, se më të gjove, unë sot dhe ditë në andra. Edhe ditë në shë e andra, por kur flenë, sigurisht. Po, sepse... Po edhe i gjusore me fletë, dhe një ëndra t'i ka fundi. Aha, dhe më tonë shë ëndra shpesha. Po, po. A do t'andash... Po, se mba në fundit. Po, nuk e mba në fundit. Do t'andash ndë njerën nga to që ka qenë më veçantë?
kujtohen e hidhe si. Diçka si e në humor të mirë, qa ka ndodhë? Shof njerëz dhe familje, zëmë thëmë. Mm-hmm. Ose më përgjësi këto që më kanë dhëkur, e që mërë malë e kështu. Mm-hmm. Dhe kemi diskutu një, kam thënë që njeri aty ku i rrimë mëndja, ose aktivitetin e ditës, mm-hmm. dhe gjërat që i ngjerin më mëndja, ato i dalin dhe nëndër. Po. Dhe ti mund t'i dirigjosh ëndrat, a unë një njeri që thotë se mund t'i dirigjoj ëndrat e ti, dhe më thonë dëshiron t'a shohë ëndër diçka, bie të flej dhe sheh atë çfarë dëshiron. Po më mund t'a bësh, po mund t'a bësh, sepse e fillon atë. Po, madje ka raste kur është zgjuar dhe ka vazhduar ëndrën aty ku e ka lënë. Po, unë aty, do të thonë, mbase ndryshon rrjedh ajo ëndrës, por do të thonë ti prapë vazhdon. Do të thonë, futet kthehesh aty ku e ke lënë dhe mbyll sytë dhe vën vet. Mhm. E ti e ke këtë mundësi edhe ti? Por do? E ke këtë mundësi edhe ti? Po, më në e fëqyë zotit. Do më thani... Në kam ka të drejtë, do më thani, daj që e ka thënë ka drejtë, nuk i njëm. Dhe ti nuk jene në humor të mirë, diçka sot, qëfa ka ndodhur? Nuk jam në humor, po shofë shumë dhe mungojnë shumë njërës aty që kemi folë qëtë ditë, do më thani, nuk e di. Po koha, në përgjësi koha më si ma për humor, koha kejtë që ma prishë. Aha, do më thani... Edhe pasaj dhe... Po? Edhe më gjithë, o më si me zgju mirë kërë i thonë. E po mirë. Këto të dyat, edhe moti, edhe sa është herët në mëngjes, toleronë, mos tjetë diçka tjetër. Jo, s'kanë. Jo, më shë gjithë zotë. Kam filluar t'ju njo se cili nga ju, kështu që kur jeni ndryshe nga ditëve tjera, po ju vrej. Qovë dhe për me zërit. Ore, Robi është psikolog, nuk ka në vëtë dhe shkollë, do të thonë. Pra, si të mos në e shqiptarët. E ke më të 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 ajo, ajo është të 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 me legët. Visi shumë falim dirit. Po? Po, pra, të psikologjia këtë ka, thjesht ajtë me legët, ne të regojmë pa legë njëre tjetër, të më thëmë. Shmendimi, avim një kështë ose një ose tjetër. Jemi humani shumë. Duam të bëjmë punë vullnetare. Shumë faleminderit Visi, gjithat mirat e shëndet për ty. Të kalonin mirë dhe javën para për gjithë. Sepse që fillova sot ose pjesë mora. Mirupafshim, gjithat mirat. Ishte Elvisi Miq, shikuesi jon i rregullt i programit tonë të mëngjesit. Sali Ferizi, përshëndetje nga Frankenthal. Përshëndetje edhe për ty Sali. Mihane Kanani, përshëndetje Kimete dhe grupi Drita. Ëndra e fundit është një udhtim i gjatë në një fush me lule, buz një lumi, një ditë të mbarë të gjithve kudo që jeni nga Parisi. Faleminderit Mihane, pas ke shijuar vërtet këtë ëndër, sepse bukur po duket lulet, fusha e gjërat të tila. Kam telefonatën, mirëmëngjesi? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, si e zot Ikrem? Mirë, ju si jemi. Mirë jemi dhe ne, faleminderit. Si është e mala ju. Mirë janë të gjithë. Mirë janë të gjithë. Qa kemi kohën atë në Prishti? Në mëngjes ishte me shi, regjia më njofto tani është me shi apo jo? Edhe na kohën... Vrant është, thot regjia. Po së të ikrem? Edhe neve na ka rokë që dëdë kena mësu me pas dil, që dëdë po na bje shi e vrant. Po, tani është vjeshta, këto i presim, herë shije, herë vranë të tërë. Po. Zëti e kremë, ke pa ndo një ndër ti kove të fundit? Vallaj, këme të une ndra interesant, shë për dit, bëllim që edhe sot i të pash, po i harë interesant që shi nuk di me tregu. Aha. Bëllim ka njerë, thëm aso edhe se pita bleta vabë. Me po aso, për interesant që shi haroj. A bet një e di, nonën edhe babën, më kanë dekë në 2004 të dytë, kur një teme si këmë po ata. Kej dëshirë t'i shojsh të ndër? Ata, kom dëshirë mi po.
Isha dhe ondra pa lidhje dhe kurra di, nuk di me tregu që se e kum pa dikon. A, nonën, e kaldoj nonën edhe babën, kur, se mas nonën, se unë e shumë miri ju mdallë, pa e të botë 18 vjetë ju mdallë, njerë 15 vjetë ju mdallë në për Serbi kum punu. Tëna, kër i kum botë 18 vjetë, kum dalë në Zvicër, pi 71-ës më në Zvicër, ajo, është po im që të rëtëm, a bërën, si kanë ka të zhumot, shumë dobë të, po tik interneti, zëti Ekrem, shumë dobë po dëgjoj. Zëti Ekrem? Regjia, nuk e dëgjoj më zotin Ekrem, si duket ka probleme me internetin. Nuk e dëgjoj më, i ku linja. Kam telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Ale, mirë mëngjesi. Po, mirë mëngjes, me këndë përflasim. Po, me Michaelin, në jajnë mirë. Michael, si e sot? Mirë, po, me këtë mirë, alë. Dhe si, tetovje, po ke ardhur në... Po, tetovje, në shpijam, se sot nuk kem të punu për artistës, bje shije, kam punu për jashtëve, sot në shpijam. Aha, sot e ke pushim në shtëpi. Si duke të dha, tjetë që nga mot me Shqipra. Po, të tuam koha me Shqipra. Michael, dhe ke parti e në rrasë fundi, apo shesh-pesh, apo si është? Po, po, dhe nuk shumë shpesh, dhe nuk si e i parafoli si për i haroj këtë. Në të moment, për i haroj këtë, nuk këti në arti i haroj. Aha, dhe më thënë ti ishe, por i haron me njere. I haroj me njere. Po, nuk është që ja mënon mendjen që thojnë, nuk ti intereson me imbajt mend për ti par komentimet të tyre. Po, dhe nuk për mund me imbajt mend, nuk e di për para si. Pra, sigurisht, s'janë edhe shumë të rëndësishme që të mbesi në mendje, pra ndaj. Sepse her pas here, vërtet, kur janë ëndra që të lëndojnë ose diçka, të mbeten më shumë në mendje. Kur janë ose pa. Michael... Po, më të një përshëndetje? Po, Michael. Më që atë dhe përshëndet kretarë një rritë të tovës, Belal Kësovën dhe i urojë së të të urojmë dhe ne punë të mbarë. Dhe gjithat mirat. Mirë pafshim gjithat mirat. Ishte Michaili nga Tetova, e falimderoj me Michailin, dhe gjith juve që vazhdoni të shkruani e të telefononi. Këtu kam dhe mesajet tjera që kanë arritur në numrin ton të telefonit, po vazhdoj të lezoj disa nga mesajet ndërko derisa të vije dhe telefonata tjetër. Mirë mëngjesi ty princesh dhe Safit, shumë mirë po dukësh, ëndra ime të jem shëndosh dhe të asho familjen time shëndosh e mirë për shëndes, Maida. Të falemderit, Maida, e pafsh një ëndër të ti dhe dashur. Kam telefonatën, thot regjia, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Osmani. Po, zëti Osman, si e? Mirë, mirë, falemderit. Si është Gjermania? Si është vend? Gjermania, valoj, fto, 7 gradë, si vranë, nuk o mirë. Vjeshtë, ma, vjeshtë. Po vjeshtë akuan. Po pra. Po. Dhe, zëti Osman, po shë ëndra ti ndo njëra, po jo? Une nuk shë shpesh ëndra, edhe nuk i kalzoj kur. E shua që i kalëzën, a dhe nësit që e të nënë që e po shonër qështër, a une si kalëzën. E që të kuën e punë që e ja dy avë ditë, bashkë për nëtë për shua unëra, për sot i kalëzën a shua qës, si u që më në gjësë, se nuk i kalëzën fërtë, si avënoj fërtë menin. Dhe, dhe më thënë ti, edhe kur ishe nuk i tregonë, edhe nuk, sigurisht edhe nuk i intereso është me pa kuptimin e tyre. Nuk interesu në fërt, e sot po e lasët dhe para 2-3 dite i kalzove apet shushës, po ma mërmenja mua kime të është kjo, me atë fërt kur të koncentruhesh ditën dikon që aty fërt, ta në që të kua në funet e kina dhe
familjar pa qef. E tanë që pëndukët mës që atë ndikon, se kësho që akë në në kogja fërë pa qef, edhe ne i burë i mëtërës ta mësh pa qef, këtu në Gjermani janë dytë, na t'i kem, e mës që ata pëndikon, a i sanë që adin, me atë që atë shumë koncentruhëm. Shumë uroj që ta ke shëndetin ata të dy, dhe ju të shinive të mëndrat bukura. I shola, kanë shnetin e kanë fatve që një një më prënia, po janë këgjat vjetër dhëtë, që shka tha Allah, i s'ka tjetër. Pa tjetër, atë e së në ndryshojmë. Ju. Zëti Osmani, shumë falimderi që na morin telefon. Shkop se kalush i mirë, po po harrojna me të thonë tash në emër që të kanë gjitha e emër në gje, po... Po harrojmë. Faleminderit zoti Osmani, shumë faleminderit. Gjithë mirë, përshëndes gjithë telefonues. Gjithat mirat. Shëndet për juve. Ishte Osmani nga Gjermania, miq. Mirëmëngjesi, ju përshëndesim juve dhe stafin tuaj. Ndërshohim vetëm kur flejm, më shumë se preferohet të xhumit, por edhe ndodh që shohim edhe të bukura. Por edhe më të ndryshme, edhe një herë ju bëf mirë kafja. Ju përshëndes Beqiri nga Slovenia. Faleminderit Beqir. Ne po ashtu folëm tërkohën që për ëndrat e gjumit jemi duke biseduar. Jo ato ëndra që ne dëshirojmë t'i realizojmë, synime quhen ndryshe ëndrat. Jo synimet në jetë, por ëndrat që ishe pavedishëm në një farë forme. Edhe pse kuptuam që ka mundësi njeriu t'i dirigjoj edhe ato që ishe në gjumë. Kam telefonatën, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po, nu e. Ani se shumë ka kje kam pjenë mas e mora në telefon. Te shpitali të rakum jam. Pse, shka ka ndollë nue? Pa e gruja me shto në nosa qafë dhe të spinës. Si është, a është më mirë apo jo? Pa e ma mirë është, a bashkete me po fizioterapie, se dhe se këto. Mirë, nue mirë, qëndroj ofër, sepse pa te nuk e jetë, o nue? O, ma shkete të Shqipni, ma shkete me 4-3, Ej, nue, unë nuk të lejoj të bisedosh kështu, sepse ajo është grua dhe nuk është malë që shitet e bljetë. Po kesh, kjo me muve, gjithë të plegut. Po, mirë, ti e ngus atë, por unë nuk lejoj që ti të flasish kështu në emër të grave. Na falë. Nue, a ke pa ndo një ëndër? O, ndra shobon. Dhe a mund të nga tregosh ndo njërën që ke pasë të fundi? Paj, dhe... Me dhe promis ma lejnë. Apo të shënë? Po, cila është ajo? E ka po ndrë vetë të hypë në kalli. Po, e ke ledzu pasaj kuptimin e asaj ndrë, qëfar do me thënë? Po, di kuptimi këtë hypë në kalli, që dhe me lejtëm kalli zekan. A di se është i barë dhe pula. Aha. Aj, po kalli zekan. Aj, shumë i mirë është. Ki fatë. Aj se e shën vjetër andrë, në kalli, aj ka fatë, e shën vjetër andrë se t'ka angër qeni, e ki besnik, e shën vjetër se t'ka ra dikosh andrë, e delë gjak, ki këzim, o këzim. Të më thani, ke disa shpjegime të andrave dhe ti i sheher pasheret, të ndodhin ato në realitet pasaj? Po, ndodhin, që se shën vjetër andrën të të prelame në jashkali, A në e të gjithë si ki fjallë, delë fjallë, dhe ki probleme. Qfarë kjo, që ka të bëj me këndë për la është ti, qofta i shqiptar, apo turka, po anglezë. Mu ondrat dalin, do ondrës të shro më dalin. Mirë, nue, mirë, shumë falimderi që na morë në telefon edhe njerë shëndet për zonjën prejne. Falimderi, a më në përshëndet e shkurt? Veshë një njeri. Aja, atë të përshëndes, ti pasës bërame të kjene të sarikamishë, të ata si përshëndes. Unë të kam thënë që shikua si ta nuk ka nevoj me i përshëndet për shdo ditë asë njeri nga ju, sepse ju gjithë thirëni këtu dhe e dëgjoni njeri tjetrin. Nëse ju intereson me përshëndet, thirën e në telefon, se përbëhet gjatë pasaj nue. Aja, telefon për thirën, përshëndes ju, sofer ju, të gjithë ata si ka përshëndet. Faleminderit nue. Gjithat mira, admiru pafshim. Kërkoj fali se mëna pak shaka, posë kërkoj fali, ha? Ajde, mirë pafshë. Ajde, mirë, tonë. Ishte nue, falimderit, mirë mëngjesi e dashur princesh të bëf mirë kafja, ju përshëndes Ganja. Falimderit Gane, mirë mëngjesi, ju përshëndet Afërdita nga Berlini,
O ëndra e fundit, s'po më kujtohet veç i përshëndes prindërit e mi nga Pasjaki. Të faleminderit Afërdita. Kam telefonatën tjetër, thot Regjia, mirëmëngjesi. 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 Po, me kënd po flasim? Ismetin nga Peroni. Ismet, si je? Mirë, faleminderit, jo. Mirë jemi dhe ne. Si është Perani? Jo, mirë, vrant me shi ka pa. Vrant me shi. Qen ka prapur shiu në gjithë Kosovën. A, sigurisht. Mirë, i bën mirë fushave. Uroj një ditë morë. Shumë faleminderit, Ismet. Faleminderit. Ke parë ndonjë ëndër, Ismet, kohëve të fundit? Ëndra kum po pej mas lufte, pej vitit 1999 dhe krena, kum po ëndra vetëm të ikë pej ushtrisë dhe policisë sërbe. Oshtë interesant, nuk të di. Të psikologus kam shku. Po e kum pyta një mjek, tha, gradualisht do të largohet, apo kum me dita me traumat luftës, kum po, kemi po gjithë shka. Po me po ndër me dëshirë, kësha po dëshirë gjyshën pëmbe të ndirë, që ka dhek vitë 1969. E ke takuar ti atë? E nje? Ka morë kur kam qenë një vjeqorë, më ka morë me vetë dhe këtena e Saudekë ku më jetumë bashkë me ta. Po, s'ko mujtë kur me po ndë. Edhe ti dëshironë, të shashë. Po, ndërën më të mëllë, mësi më po, këmë po një gjotë, këmë kam mjekë, po, jako papyrët e shtërgjumëve dhe më. Dhe ti sigurisht kur ta shesh një ëndër të tillë, interesohesh ta shohësh kuptimin dhe urojmë që të jetë një kuptim i mirë, të dalë një ëndër e mirë në realitet. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Ismet që na mori në telefon. Gjithë mirat. Mirupafshim, gjithë mirat edhe për ty. Respekt për ju dhe stafin e juaj. Shumë faleminderit. Respekt i dy anshëm është. Ishte Ismeti nga Perani, miq, falenderojmë Ismetin dhe kemi kohë vetëm edhe për një telefonat. Të shohim se kush do të jetë i fundit. Po, regjia më thotë se ka arritur telefonata e fundit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje Kimete. Përshëndetje Basi Bajram. Po që ishtë jemë e Kimete, a jemë mirë. Mirë, faleminderit. Si jeti? Mirë, edhe one jemë shna shatë krejtë. Dhe ka kohë që na ke humbur? Jo, vëlla si më hupë, pas po më e marrë lidhe, më po në nërvazë. Po, a. Po, vëlla. Dhe tani po flane, po shë ëndra. Në ëndra po shumë, unë në tënë. Cila është ëndra e fundit që ti e ke pa? Unë ëndra e fundit gjithmonë e jetë, veshë në Kosovë, shë që 30 vjetë që më dojë në Suedi, kur ëndra në Suedi së më pa, kështot. Po gjithmonë një mërë me Kosovën, me kartunin temë, me shëqninë e mi, me shëkët e mi, me punën temë që këmë bo. Gjithë mu në jetë e shënë në unë nërë Kosovën. Të më thënë, ato i sjellë në përkokë, sigurisht? E nuk e dive që Kosovën, kur të të këndë në unë rënë nuk shë, për veç Kosovës edhe kartunit ku jëmë lindë, ka imë shku, qa ku më punu, edhe shukë të mi në punë atje, shumë herë më dollin i shënë nënërë, edhe në Suedi në nënërë nuk shë, që me thonë ola, Po shënë një nëndër në Suedi, adhe në kështu njësa për kuptën të nuk shënë nëndërat në për Suedi, në për kërgja, veç, gjithë mund në jetë i shënë nëndërat në venin temë në Kosovën, të janë i spej katunit e me shëqni, e me Kosovë, e me popël, gjithë i shënë nëndërat në Kosovë. Së t'i bajram, a dëshiron t'i ndo shta t'i shojsh gjithmonë vetëm këto ëndra, pra ndaj dhe të stilën në përkokë vetëm ato? Valoj, kam qef se knoqëna, unë të këtë që po knoqëna dhe kur të më dërgjumi shëqinë së di. Po, tërë natën ke qenë në Kosovë dhe ke qenë me mishtë tu. Po, gjithmonë e jetë knoqëna, kur i shonë në rrëtë në Kosovë,
me shoqënie, qysh mbesa kur shkeshëm punë, mbesa në deft kur jena hi atjen zga fele, krejt. Atërë, knoqëna. Ja, që të kënonërë në shumë veç venin temë. Shumë falim derit, Baci Bajram, që ndajte këtë përvoj me neve. Ju përshëndet shumë, edhe krejt dhe gjuhës, edhe krejt, ata kolegë tu, Bekimin, Pajero, edhe krejt. Kush ka firë, kush në legjën, është i përshëndetën për Baci Bajram, i dëshire i shëndetet mirë, akzime, gjithë më në jetë. Rënëft popë të jënë shqiptarë, rënëft Kosova. Gjitha të mirat, shëndet për ty e familjen. Faleminderit shumë, të mirë pafshim. Ishte Baci Bajram Miq, që shikuesi jonë i fundit për këtë program të mëngjesit. Kam dhe mesazhet për t'i lexuar këtu. Të faleminderit Baci Bajram që na morën telefon dhe ndajte mendim me neve. Të shohim mesazhet që kanë arritur në numrin ton të telefonit. Dhe disa i kam lexuar, po tani kam arritur këtu, afër ditën e lexova. E nderuar Kimete, të falenderoj shumë e që bën të ndihem shumë mirë nëse në përmes këti emisioni më përshëndet motrën time Nushën, si në jetën time është shumë për sakrificën që e bërin në momentin më të vëshirë të jetës sime me ndejt pranë sa ditë pranë në spital e njëherit për atë gjest human që bëri për mua. E falenderoj shpirtnisht nga vllau Salihi. Salihi, pra përshëndet motrën e ti Nushën dhe falenderon për sakrificën që bëri. Mirë mëngjesi Zoja Kimetit, bëft mirë kafja, ëndra shoh, po asnjëra nuk e mbaj në mend. Zymëria nga Zhegra ka shkruar. Mirë mëngjesi nga Valbonia, oj princesha Kimete, shumë bukur po do kësht sot, veç një varkë dashta për shemsin me ta shkru. Bilbili në degë sa bukur këndon, të falemderit oj shemsie për këto vargje që përna i recitan, i lumë të goja asaj bukuroshës. Kështu ka shkruar Valbona, falemderit Valbona, përshëndetje dashur Kimete, ju përshëndet të gjithë stafin, për temën andrave si ju besoj fort, mirë po pëthuaj gjithherë, qëfar shumë model diqka nga andra. Herën e fundit, vjerën e kam pa në ëndër, është e vdekne që 7 vite. Mirë po, sa herë ta shoh atë, e shoh duke përgatit ushqime. Dhe ashtu e kam pa më herët njëjtë dhe brenda 10 muajsh i ka vdek vajza edhe burri i saj. Desha të përshëndes zonjën Leme, e cila po mërzit ke shumë për djalin. Ju kisha lut t'i kaloj mërzien se djali ko ka në moshën taman. Mu më ka dal djali 16 vjetë, prej 2015 në moshën më të fshqirë. Dhe deri që një muaj se kam pa kur, se ka shku i mitur deri ka bo letrat, dhe unë mërzitën shumë nga njerë mirë, po kur mendoj në Kosovë, kam tjesvin djalë me fakultet të krym, pa pun, ma djek shpirtin, edhe ma mirë me mbajt malë, se me pa të vujtë, ose të shku rrugëve të këqia, ju përshëndet, Hafia, ka shkruar shumë. Mirë mëngjesi Kimete, unë kesh në Kosovë me vla 5 dit dhe motra dhe 2 dit 5 uedis për shkak vlaut që na mledhi me nuse. Po, koha me mërzijat mija, smujta me kry punshna, shkur vi herën djetër për shëndet stafin, motrës shërim të sukses shë, motrës misrete me dhëndrin gjeni Suedi. Ka shkruar kështu. Mirë mëngjesi zonja Kimete, si jeni apo lodhën e hiq, sa i përket temës, andra shopu, kur së më dalin, kur së më dalin, ju përshëndes për zemërsisht, mas shumë të ty, e mande i përshëndes edhe shekin dhe i uroj kostumet, si dhe e përshëndes shyretën nga Italia, si dhe ganën nga Elezhani, Miri Shahe, Bytyqi nga Ferisaj. Të falim derit Miri Shahe, mirë mëngjesi, oj shia e madhe se me ju ndihem krenare. Mirë mëngjesi, oj shia e madhe se me ju ndihem krenare, se ty të kam mbëlsirë. Mbëlsirë që të mbëlsan dhe kretve na relaksan. Me temat të mira relakso, të bëft mirë kafja, nga unë Shemsia përshëndes dhe gjithë stafin e mrekullueshëm. Të falemderit Shemsie, gjithat mirat e dashur. Mirë mëngjesi Kimete, të bëft mirë kafja, kafja e për temën, po them se ëndrat ndalin do njëherë edhe i përshëndes nipin edhe që të di bëj 2 muaj t'i gëzoj.
Përshëndetje zonja Gimete, je moderatore shumë e mrekullueshme, ëndër skam por tu kisha lut që në emrin tim t'ju kërkoj falje grupit se jam të rjekur prej YouTube-s e prej grupit, se me të vërtet kemi qenë grup i mrekullueshëm. Po smisha me duru fyrje dhe përçarje. Jam njeri i ndjeshëm e lëndona shumë. Kisha lut falje publike nga drita, po ty e DTV ju përcjelli çdo ditë. Jeni të mrekullueshëm. Ky mesazh është pa emër, apo drita ka shuar. Kisha lut falje publike nga drita. Aha, drita si duket e ka shkruar. Përshëndetje zonja Kimete, je moderatore shumë e mrekullueshme, ëndër s'kam pa. Por tu kisha lut që në emrin tim t'ju kërkoj falje grupit se jam të rjekur prej YouTube-s e prej grupit, se me të vërtet kemi qenë grup i mrekullueshëm. Po smisha me duru fyrje dhe përçarje. Jam njeri i ndjeshëm e lëndona shumë, kisha lut falje publike nga drita. Po ty e DTV ju përcjelli çdo ditë, jeni të mrekullueshëm. Po e kuptoj që drita ka shkruar këtë. Drita, faleminderit që ke shkruar, faleminderit për sqarimin, e dashur ti qëndro aty për ta përcjellur programin ton, por mund të mos çatohesh dhe është e drejtë e secilit për të shkruar aty, por unë kisha kërkuar publikisht këtu që mos ketë fyrje sepse thjesht ai është një argëtim dhe një vend ku mund të miqësoheni pa pasur nevojë ta lëndoni njëri tjetrin. Aty është një chat që ata kanë shkruar her pas here, un kam lexuar diçka nga gjërat që janë lidhur me temën, por ai është chat që mund të flasin dhe të miqësohen miqtan. Ne uroj që mos kemi më raste të tilla, që të shërbej gjithmonë kanali jonë i YouTube-s, që ju të krijoni miqësi siç ka shërbyer gjithmonë e të jeni gjithmonë të mirë me njëri tjetrin. Mërkimtar o mërkimtar, se për juve kam shumë mallë. Menzi presim ju me arë, se për juve kam shumë me thonë, se ata janë drita jonë, se dikush dul nga skamja, dikush nga politika, me të nënat, pa djem e pa qika. Kështu është fati mërkimtarit për familjen e Djeg Malli, nga Shemsia është kjo. Faleminderit Shemsie. DTV Zoja Kimete, hajdi oj motra, hajdi o vlazni e të shikojmë DTV në se për çdo dit zemrat na i bashkon. Respekt pa fund për gjithë, mas shumë ti e përshëndes grupin drita. Rambon, Eden, Hanimetin e tjerë nga Ganja Viti. Unë për temën, harova moj bukuroshe se tema shumë e mirë, ndra e fundi që kam pa pasha zotin qash në zemër që më ke hy, o nuk më isha me të marrë në telefon, e su në gjojsha telefonin, e më ndojsha kurse si su në gjeta. O thëjsha me shok që kjo dit, më shkoj që kjo dit e hajt, që shtu vala, me shkoj nata shumë keqe, përshëndes nga zemra, Kimete nga Shemsia. Shumë faleminderit Shemsia, Shemsia më ka parë ndër mua, thot. Mirë më ngjesi, ju përshëndes juve e stafin, tuaj, a ban me ma që qatë numërin për lukës në qëtë numër, Florentina nga Lipjani, shkruan Florentina, mirë më ngjesi moj princesh, shumë bukur që nge vesh, sa për temën, ëndra ime u bë realitet, të kemë shëndetin familjen time e të mira, ju përshëndet Rema nga Gjermania, të faleminderit Rema. Përshëndetje zonja Kimete, je moderatore shumë e mrekullueshme, ëndër s'kam pa, por tu kisha lut që në emrin tim, po, kjo ishte numri i dritës, dhe më thënë, nga drita, që ka shkruar mesajji i dritës, në fakt e lezova dhe mesajjin i dritës, shumë faleminderit të gjithë juve që keni shkruar mesajje, të shofë ndërkohë, mos ka arritur dhe ndonjë në Facebook, që ta lezoj dhe këta, po, Rushdi Gjula Morina, përshëndetje zonja Kimete, Minire Regjepi, përshëndetje, Dashurie Hajdari, përshëndetje nga Gjermania, Lusë Regjin që të më dërgon numrin e shekit, se me siguri e keni marrë më heret për afërditën, kështu që nëse keni muzik, dërgoma në Viber, ju lutem. Po, Dashurie, por ti, tani, me njëherë, shkruaje numrin tënë në Viberin tonë, të më thënë në numrin tonë të telefonit, plus 333-44-90-20-20, është numri jonë i studios, e dërgon ti numrin tënë aty, që ne ta dërgojmë numrin e shekit, sepse ti ke shkruar në faqen tonë në Facebook dhe ne nuk e kemi numrin tëndë.
Zufe Ajdinaj, përshëndetje zonja Kimete, staf dhe ju dëgju, sa i përket temës shëndra, po nuk mund të interpretoj se harrohen. Të faleminderit Zufe. Dhe miq, kështu erdhëm në fund të programit tonë të mëngjesit. Ju faleminderit gjithë juve, kemi kaluar 3 minuta kështu nga koha e paraparë për programin tonë të mëngjesit. Faleminderit gjithë juve që qëndruat për këto 2 orë rresht në kanalin tonë në YouTube, në faqen tonë në Facebook dhe në televizionin DTV gjithmonë live. Ne jemi çdo ditë këtu nga ora 8 deri në orën 10. Faleminderit gjithë telefonuesit dhe gjithë ata që kanë shkruar e kanë darë mendime bashkë me neve. Një falemderim i veçantë i shkon butikut Rera Collection në Fush Kosovë, i cili është përkujdesur për dukjen time. Rera Collection gjendet në Fush Kosovë pranë kolegjit AB dhe ka mjaft përgjedhje interesante për të veshur aty, qoftë për gra, për burra dhe për fëmijë. Dhe falemderit regjisë që bën të pamundur që ky emision të realizohet si është më smiri. E gjithat mirat, ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programet e DTV-s, sepse kam mjaft gjëra interesante për të parë aty. E ne takohemi nesër në orën 8 deri në orën 10. Mirupafshim e gjithë mirat.